52, rajonit Ver, Rusi. U deshën vetëm 2 minuta në liçen. Me pas morën fund protestat për pafajsi dhe kërthenimet se shumë shpejt atë do të vinte të tashpeton të FSB-ja. Pas i ju dorzua fatit e ti, ajo këthyje në një të burgosur model. Si shumica e agenteve sekret, edhe ai kishte bërë karier duke u përpjekur, të bënd të bisht kamerave dhe nuk donë të kishte një fund të hidhur. Ka një të vërtet të trisht për shërbimet sekrete. Ndryshe nga sa mendojnë të gjithë, shumica e agenteve sekret kanë qef të flasin, sidomos kur përballen me situata që vënë në rrezik karrierën e tyre. Veçanërisht në atë pikë, ata i nxjerrin të gjitha sekretet, qoftë edhe për t'i vërtetuar vetes, se nuk kishin qenë vetëse hallka e një makinacioni të fshehtë, por se kishin pasur një farencie, pa çka nëse kjo mund të mos ishte e vërtetë. Kësisoj, Gabrieli nuk u habet as pak që Pavel Zhirovi, pasi e mori veten nga kredhja në liçen, nisi të këndonte. Pasi veshi rrobat e thara, u ngrë me një çaj dhe pa konjak, ai filloi të tregonte fije për pe, por nuk e nisi tregimin nga Madalena Harti, por nga vetja. Ai kishte qenë fëmi i nomenklaturës, elites komuniste të Bashkimit Sovjetik. Babai i tij kishte qenë zyrtar i lartë në Ministrinë e Jashtme. Kjo tregonte se Zhirovi ishte arsimuar në shkolla apo stafat për fëmijët e elites dhe kishte bërë pazar në dyqanet e hapura vetëm për partinë, të cilat tregtonin madhra luksoze nga ato që shumica e qytetarve sovjetik mund t'i shihnin vetëm në ëndër. Pastaj foli për udhëtimet e tij luksoze jashtë shtetit. Zhirovi e kishte kaluar pjesën më të madhe të fëmijëris jashtë Bashkimit Sovjetik, kryesisht në shtetet vasale sovjetike në Evropën lindore, që ishin edhe fusha e ekspertizës e teatrit. Kishte kaluar edhe 6 muaj në New York, kur babai i tij kishte punuar për Kombet e Bashkuara. Ai urrente New Yorkun sepse si fëmijë besnik i partisë ishte mbrojtur me idenë për ta përçmuar atë. Për ne, pasuria dhe makuteria e Shteteve të Bashkuara nuk ishte diçka për të pasur zili, thaj, por një vegël që mund ta përdornim kundër amerikanëve për t'i shkatruar ata. Pavarësisht se kishte qenë një student indiferent dhe shpesh edhe problematik, Zhirovi ja kishte dalë të pranojë në Universitetin prestigjioz të Moskës, në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja. Pas diplomimit, ju tha se mund të punonte në Ministrinë e Punëve të Jashtme, por një ditë në derën e Zhirovit u shfaq një rekrutues i Komitetit për Sigurinë e Shtetit, thëndryshe KGB-ja. Ai tha se KGB-ja e kishte vëzhguar që kurse ishte fëmijë dhe kishte bindjen se ai gëzonte atributet e duhura për të bërë një agent sekret i suksesshëm. Pa dyshim, mua më bë shumë qefi, refeu Zhirovi. Ishte viti 1975. Fordi dhe Berzhenjevi po ja delnin mirë në Helsinki, por pas fasadës e tyre zhvilloi ende lufta mes lindjes dhe perëndimit, kapitalizmit dhe socializmit, dhe unë do të isha pjesë e këtyre. Por fillimisht duhej të kryente edhe një shkollë tjetër, Institutin Flamuri i Kuq, qendrën e trajnimit të KGB-s në Moskë. Atje mori bazat e punës në shërbimin sekret. Megjithatë, kryesisht u specializua në rekrutimin e agentëve që për KGB-n ishte një proces të jetë i zvarritur dhe i kontrolluar, i cili zgjaste një vit ose diçka më shumë. Pas përfundimit të trajnimit, e kishin emëruar në departamentin e 5 të direktoriatit të parë dhe e hodhën në Bruksel. Me pas edhe në disa vendet e tjera të Evropës perëndimore, derisa e prorët e Zhirovit në Moskë kuptuan se ai kishte prirje për punë më të errët të shërbimit sekret. Kështu e transferuan në departamentin S, njësin që vigjilante agentet sovjetik që jetonin ilegalisht jashtë shtetit. Me pas punoj për departamentin V, divizionin e KGB-s që merej me mokrije delen. Sektorin e vrasjeve, tha Gabrieli. Zhirovi pohoj me kokë. Unë nuk kam qenë vrasës si tjallën. Isha organizator dhe planifikues. Ke kryer operacionin Flamuri i Rrem, kur ishe në departamentin V. Ne bëjmë gjatë gjithë kohës operacionet e tila, refeu Zhirovi. Madje janë procedura standarde. Nuk i afruam kur një objektivi, nëse nuk kemi gati një plan për t'ja lënë në derë dikuj tjetër për gjithësinë. Sa ko punove për departamentin V? Deri në fund. Me këtë fjalë, nënkupton të fundin e Bashkimit Sovjetik, i cili erdhi në dhjetor të vitit 1991. Brenda një nate,
Superfusia e deri atërshme u këthyje në 15 kumbët të ndara. KGB-ja u nda në 2 shërbime. Nuk kaloj shumë dhe qendra e Moskës dikur një katedrale e inteligencës ra në vështërsi. Në muret e jashme të ndërtesis, nisen të shfaqeshin të qarat e para dhe holli i saj u mbush me mbeturina. Në për koridoret e saj, nisen të qërkollonin oficer të parruar me roba të palara dhe të daldisur nga alkoholi. As letër higjenike në toalet nuk gjejeme, tha Zhirovi me nevel. Qendra e Moskës u bë si një stall derash dhe në kryet e saj nuk ishte me askush. Por e gjitha kjo do të ndryshonte kur Boris Jelcini më në fund do të dilte nga skena dhe kontrollin e Kremlinit ta merrnin Silovikit, agentët e shërbimit sekret. Pothuajse më njëherë ata urdhëruan SVR-n të shtonte operacionet kundër Shteteve të Bashkuara dhe Britanisë së Madhe, dy aleatëve zyrtar të Federatës së Re Ruse. Zhirovi u emrua ambasadori SVR-s në Washington, një nga postet më të rëndësishme në SVR. Por ditën kur duhej të nisej për në Washington, e thirrën në Kremlin. Dukej se presidenti, një kolegi vjetër i KGB-s, donte të fliste me të. Mendova se do të më jepte ndonjë këshill për punën time në Washington, tha Zhirovi, por doli se kishte planet e tjera për mua. Volgatekun, tha Gabrieli. Zhirovi pohoj me kokë dhe tha, po, Volgatekun. Zhirovi tha se për ta kuptuar atë që ndodhi me vonë, fillimisht duhej kuptuar rëndësinë që ka nafta për Rusinë. Ai u akujtoi të pranishmëve se dekada me radhë, Bashkimi Sovjetik kishte qenë prodhuesi i dytë në rang botëror i naftës, duke lënë pas vetëm Arabinë Saudite dhe Emiratet e Bashkuara. Kriza e naftës në vitet 1970 dhe 1980 i dha një dorë të mirë ekonomisë e lëkundur sovjetike. Ajo shërbeu si oksigen për ne, tha Zhirovi. Na zgjati jetën një kohë kur truri ynë kishte rreshtur se funksionuari. Presidenti i Rirus kuptoi atë që nuk e kishte kuptuar dot Boris Jelcini, që nafta mund ta rikthente Rusinë në një superfuqi. Kështu, ai u tregoi derën oligarkëve si Viktor Orlovi dhe ja kaloi Kremlinit kontrollin e sektorit e energjetikës. Pastaj krijoi edhe kompaninë e tij të naftës. Nafta dhe gazi KGB, tha Gabrieli. Pak a shumë, po ai Zhirovi, duke pohuar nga dal me kokë. Vetëm se kompania jonë ishte ndryshe. Na u kërkua të siguronim licenca për të marrë naftë jashtë Rusisë. Të gjithë ishin antarë të KGB-s. Madje një përqindje e lartë e fitimeve tona, tani kalon direkt në llogaritë në Jasenevo. Po pjesa tjetër? Po ja, si thuati. Në xhepat e presidentit rusë? E po ai nuk u bën një nga njerëzit më të pasur të Evropës, vetëm me pensionin e tij. Presidenti ynë vlen afro 4 miliard dollar dhe pjesën më të madhe të pasurisë e ka vënë nga Volgateku. Kujt i lindi ideja për të marrë naftë në detin e veriut? Ati u përgjigj Zhirovi. Madje e mori si personale. Tha se donte që Volgateku të zgjaste kthetrat dhe në ujrat e territorit britanik dhe t'i thithte ato deri në pikën e fundit. Që ta dini, shtoj ai, unë isha kundër që në fillim. Pse? Pjesë e punësime si shefi sigurimit dhe operacioneve ishte të vëzhgoja territorin objektiv para se të bënim do një levizje për të marrë licencën. Vlerësimi im për situatën në Britani nuk ishte pozitiv. Parashikova që tensionet politike mes Londrës dhe Moskës do të bënin që ata ta refuzonin kërkesën tonë për të nxjerrë naftë në ishujt perëndimor. Mjerisht, doli se kisha pasur të drejtë. Besoj se presidenti mbeti i zhgënjur. Nuk e kisha parë ndonjëherë as të zemruar, tha Zhirovi. Kryesisht, sepse dyshonte se në atë punë kishte gisht Viktor Orlovi. Me thirrjen e zyrën e tij në Kremlin dhe me tha të përdorja çdo mënyrë të mundshme për ta shtënë në dorë atë kontratë. Ti ja vure syrin Jeremy Fallonit? Zhirovi nguroi një çast para se të përgjigjej. Duket se pas ke burimet e sigurta në Londër. I dërgove 5 milion euro në një llogari bankare në Zvicër, i tha Gabrieli. Ky ishte shpërblimi jetë për Fallonin që ta siguronte atë kontratë. Ama edhe ai nuk na e bëri as të lehtë. Nuk besoj se është nevoja ta them, shtoi, por u zhgënjyem shumë nga ai. Tha se nuk kishte ç'të bënte, sepse Lancasteri dhe ministri i energjetikës e kishin dorë mendjen për ju. Duhet të bënim diçka për të ndryshuar dinamikën e çështjes. Atëherë rëmbyet të dashurin e kryeministrit. Zhirovi nuk u përgjigj.
Tuaja mos ke frik, i tha Gabrieli. Për ndryshe, Willi qenet aty është, nuk iken. Po, tha Zhirovi, duke parë nga kamera. Unë rëmbeva të dashurën e kryeministrit. Si e more vesh se Lancaster ishte i lidhur me të? Rezidentura e Londrës kishte dëgjuar prej kohës të flitej se një vajzë re e partisë tyre shkonte mbrëmjeve vonë në Downing Street. U thash ta shikonin mirë atë punë dhe nuk kaloi shumë kohë derisa u mor vesh se kush ishte në të vërtetë. E dinte Falloni se ti do ta rëmbeje vajzën? Zhirovi tundi kokën. Prita derisa mora rrëfimin e Madalenës për t'i thënë Fallonit që ajo punë ishte vepra jonë. I thash ta përdorte atë mundësi për ta mbyllur marrveshën. Për ndryshe do t'a fundosja edhe atë. Do t'a përdorje faktin që kishte marrë një rishfet prej 5 milion euro nga një kompani nafte ruse në pronësitë e Kremlinit? Zhirovi po ajme kokë. Kur u lidhe me të? Shkova në Londër, kur ti dhe shokujt nga Korsika po i binit Francës kryqe tërthor për t'a gjetur. Lancasteri ishte aq i dëshpruar sa i tha Fallonit të bënte çte donte. Kështu, Falloni aprovoi marrveshjen pavarësisht nga kundërshtimet e ministrit të energjetikës. Pastaj unë shkruva finalen e dramës. Kërkesën për parat, tha Gabrieli. 10 milion euro në të kundërtën vajza është vdekur. Falloni e paskaditur gjatë gjithë kohës që kjo ishte një maskarad për të fshirë gjurmët e rolit e Volgatekut në zhdukjen e Madalenës. Edhe rolit e ti, shtoj Zhirovi. Sa djeni kishte Lancasteri për këtë. Ai nuk ka ditur asgjë, ja ktheu Zhirovi. Ai mendon ende se ka paguar 10 milion për ta shpëtuar të dashurën dhe karrierën e tij politike. Përse këm gulli se ti dorëzoje un parat? Donim të talleshim pak me ty, duke vrar Madalenën para syve të mi. Zhirovi heshti. Thuaje për kamerat, Pavel. Pranoje që e vrave ti Madalenën. Unë e vrava Madalena Hartin, tha ai sikur po recitonte. Si e vrave? E futa në bagazhin e citorenit dhe ja vura flakën makines. Pse e pyeti Gabrieli? Pse e vrave? Ajo duhej të vdeste, tha Zhirovi. Nuk mund ta lejonim të kthehet në Angli. Po mua përse nuk me vrat? Me besalën, nuk e ke idenë se sa donim të vrisnim edhe ty. Por menduam se na bëje me shumë puni i gjallë se sa i vdekur. Kush më mirë se i madhi Gabriel Alon do ta vërtetonte se Madalena ishte vrarë si pjesë një skeme rëmbimi. Ku janë 10 milion eurot? Ato ja dhurova presidentit të Rusisë. Do doja të mikthenit. Të uroj ti marrësh. Gabrieli e vendosi sërish mbi tryez fotografinë drekës në restoranin Le Palmier. Çfarë po ndodh këtu, e pyeti. Besoj se këtë mund ta quash fazën e fundit e një rekrutimi romantik. Gabrieli u ngrys dhe e pa me dyshim. Pse një bukuroshë si Madalena do t'ja varte një plere si ti? Unë jam i aftë me punën time, Alan, si ti. Pastaj, shtoj Zhirovi, ajo ishte vetëm një vajzë vetmuar, ishte prej e letë. Shikoj e vetën, Pavel, i tha Gabrieli duke e parë fotografin me vëmendje. Është të çuditshme, shtoj paspak, por shumë të rehatuar dukeni. Aty jemi në mbledhjen tonë të tretë. Mbledhjen? Takimin, desha të thëmë, thaj. Do njerë nga trohëm në anglisht. Mua nuk me duket sikur po ja kaloni shumë mirë, tha Gabrieli pa ja hequr sytë fotografisë. Madje po të mos e dija si ishte puna, mund të thosha se po ziheni. Nuk po ziheshim, tha Zhirovi aty për aty. Je i sigurt? Po, jam. Gabrieli hoqi fotografinë me njën pa folur. Ke ndonjë pyetje tjetër, e pyeti Zhirovi. Vetëm një, tha Gabrieli. Si e more vesh që Madalena ishte e dashura e Lancasterit? Të kam dhënë përgjigje për këtë pyetje. E di, tha Gabrieli, por këtëherë dua të ma thuash të vërtetën. Ai nisi të tregon të sërish dhe njëjtën histori, se kishin vënë në djeni nga rezidentura e tyre në Londër, por Gabrieli nuk dëgjonte nga i vesh. I dha Zhirovit edhe një mundësi të fundit dhe pasi dëgjoj të njëjtën gënjeshtër, e qaj rusin prap në fund të dokut dhe i vuri tytën e pistoletes Makarov pas qafës. Atje, në buzë të licenit të ngrirë, pa emër doli e vërteta. Një pjesë të saj, Gabrieli e kishte dyshuar gjatë gjithkohës, me gjithat, nuk mund të besonte historinë e Zhirovit, por duhej të ishte e vërtet, mendoj. Madje ishte shpjegimi i vetëm për të gjitha ato që kishin ndodhur. Kur u kthye brenda daqës, Zhirovi e tregoj të gjithë historinë edhe një herë nga e para me qëllim që të regjistroj, para se ta lidhnin dhe ta kthenin sërish në tunel.
Operacionet pothuaj se i kishte ardhur fundi. Kishin provat se Volgateku e kishte hapër me rëshfet dhe mashtrem rrugën për në tregun njëshës të naftës e detit e veriut. Tani duaj vetëm të shkonin e aeroport dhe të niseshin me avion të ndryshëm për në shtëpi. Ose, sugjeroj Gabrieli, mund të ashtynin pak nisjen për të bërë edhe një pun të fundit. Ky ishte një vendim që nuk mund të amerte i vetëm, dhe si rral her e hodhin e vod. Nuk pati asnjë kundërshtim. Pjesa 53. Shën Petersburg, Rusi. Gabrieli tha se ishte me e sigurt të udhtonin me tren. Në qytetin e Okulovkës kishte një stacion treni. Mund të kapte trenin e parë në mëngjes dhe të mbërrinte në Shën Petersburg para dite. Me vete u letësua që Eli Lavoni këmbgulit a shoqëronte. Kishte nevojë për sytë e tij. Po ashtu i duaj edhe rusishtja e ti. Rruga deri në Okulovka zati vetëm 70 km, por rrugët e të mershme dhe moti keq bën që udhtimi për atje të zgjaste pothuajse 2 orë. Makinën e lanë një parking të vogël, të rrahur nga era dhe nxituan për në stacionin e sapo ngritur. Ai ishte i tërë me tullat e kuqe, si fabrikë. Kur Lavoni arriti të rëmbente 2 biletat e klasit e parë, 2 sportelisteve pas zhomit e kabines e mbyllur, treni ishte gati për të nisur. Ata zunë vend në një kabin ku ndodheshin dy vajza ruse, të cilave nuk u mbyllej goja, dhe një biznismen i veshur me elegancë, i cili nuk e ngriti për asnjë çast kokën nga celulari. Lavoni e kaloi kuën duke lexuar gazetat e mëngjesit të Moskës, në të cilat nuk ishte asnjë artikull për zhdukjen e një zyrtarit e një kompanie nafte. Te i dritares e ngrirë, Gabrieli pa fushat e pa fund me të mbuluara nga bura, deri sa sikur e kohë të gjumi. Kur treni frenoi në stacionin Moskovski në Shën Petersburg, ai kërceu në këmbë. Stacioni duke i trazuar. Treni i pasdites për në Moskë ishte vënuar për shkak të një kërcënimi për bombë nga Çeçenët. I udhëhequr nga Lavoni, Gabrieli çau rrugën mes fëmijëve çeçanin dhe çifteve që ziheshin dhe mori për nga sheshi Vostania. Obelisku i heroit të qytetit ngrihej drejt qiellit në qendër të sheshit të mbytur nga trafiku me një yll të ardhë që Debora ja kishte marrë shkëlqimin. Dritat e rrugës përshkonin gjithë bulevardin e qytetit. Ishte vetëm ora 2 e pasdites, por dritë dielli nuk të zinte syri askund. Gabrieli ishte në përshesh me Lavonin, i cili nuk i ndoi vigjilent. Tani nuk jam më në Rusi, mendoi. Ndodhem në një tokë ëndrash tsariste, të importuar nga Perëndimi dhe të ndërtuar nga fshatarët e terrorizuar. Nga fasadat e pallateve baroke me thërret Firenze. Teksa kalonin lumen Mojka, e ndëroj për Venecia. Mendoj se sa trupat fshieshin poshtë akullit e ti. Me mira, 10 mira. Asnjë qytet tjetër në botë nuk dinte të fshite më bukur se Shën Petersburgu të merret e së kaluarës. Kur po i afroi fundit të shëtitores, si kur ju vranë sytë, godina e vjetër e flotës ajrore, një monstruozitet i kopshëm i frymzuar nga pallati i dogjit në Venecia, edhe me një dozë të Fiorentina Medicit, për të qenë më të sigurt. Gabrieli u kthye në rrugën Bolshaj-Morskaj, në të cilën ndoqi për të kaluar nga Harku i Triumfit deri në sheshin pallati. Kur po i afruaj kolonës e Aleksandrit, Lavoni ju afrua dhe i tha se nuk po i ndeste askush. Gabrieli pa orën e dorës, që duke që kur kishte ngrirë. Ajo shënonte 14:20. Ndodhë çdo ditë njësoj, kishte thënë Zhirovi. Të gjithë bëhen si të shmendur, kur ktheje në shtëpi pasi ka ndenjur gjatë në të ftohtë. Gjitur me sheshin pallati, ishte një park i vogël, i cili gjatë verës kishte gjelbrim, por në dimër ishte i tërë i mbuluar nga bura. Lavoni priti atje, në një stol të akull, teksa Gabrieli ishte i vetëm në rrugë. Lumi Neva ishte ndalur nga akulli, a i po edhe njerë orën për herë të fundit, pastaj qëndroj i vetëm në breg të ti, pa levizur, si lumi gjigan, teksa priste një vajzë të panjohur. Atë pa në orën 15:05, teksa kalon të urën. Kishte veshur një palto të trash dhe qizme të gjata deri në gjunjë. Floket bjonde jam bulon të një kapele lesht, ndërsa gjysme në fityrës një shali trash. Me gjithat, Gabrieli e njohu në qast. Ishte ajo, e tratuan sytë dhe ngjyra e faqeve. Ishte si kur vajza me vathin pej perle e vërmerit të kishte dal nga piktura
dhe të kishte nisur të este përgjat bregut e lumit në Shën Peterburg. Ajo kalaj pran ti, si kuraj të ishte i padukshëm dhe vazhdoj drejt Hermitages. Gabrieli priti deri sa u sigurua se nuk po e ndisin, pastaj i shkoj pas dhe kur hyri në muze, ajo ishte zhdukur. Por nuk ishte rëndësi. Ajo dinte se për ku ishte nisur. Është gjithmonë e njëjta pikturë, kishte thënë Zhirovi. Asnjë nuk e di përse. Ai blem një bilet dhe eci përgjatë koridoreve dhe lojave pa fund, deri sa mbërriti në sallën 67, sallën e monetit. Atje, ajo qëndronte ullur e vetme, me sy të ngullur të dhe pënd e të mund geron. Kur Gabrieli ullë pransaj, ajo i hodhe një shikim për ciptazi dhe ju rikthye studimit të pikturës. Maskimi i ti ishte me i mirë se i saj, ai nuk i bëre asnjë përshtypje asaj. Në fakt, ai mendoj se nuk i kishte bërë asnjëherë përshtypje. Pas i kaloj edhe një minut dhe ai nuk ishte luajtur vendi, ajo u kthye dhe e pa për herë të dytë. Atëre vurire se ai kishte një kopje të librit mos e luftë pranverën në prerë. Kam përshtypjen se ky të përket ty, i tha ai dhe ja vendosi librin nga dalë në dorën që nisi t'i dridhej. Pjesa 54, Sheshi Ljubljanka, Moskë. Në katin e 4 të zyrave qendrore të FSB-s, ndodhen disa zyra në të cilat punon njësia më e vogël dhe më e fshehtë e asaj organizate. E njohur me emrin Departamenti i Koordinimit, ajo merrej vetëm me çështje me ndjeshmëri të lartë politike, zakonisht me urdhër të vet presidentit rus. Atë çast, shefi i saj prej shumë kohësh, koloneli Leonid Milchenko, ishte ullur në tryezën e tij madhështore të prodhuar në Finland me telefonin e vesh dhe syt nga sheshi Ljubljanka. Vadim Sterlkin, zëvendësi i tij, qëndronte te dera në ankth. Nga mënyra se si Milchenko kishte përplasur derën, ai e kishte kuptuar se i priste një natë gjatë. "Kush ishte?" pyeti Sterlkin. Milchenko nuk u përgjigj. "Dreshin," tha Sterlkin. "Jo dreshin, Vadim, noft. Çfarë donte?" "Të flasim privatisht." "Ku?" "Në zyrën e tij." "Kur?" "Para 5 minutash." "Përse mendon se të kërkon?" "Gjithçka mund të jetë," tha Milchenko. "Por nëse ka lidhje me Volgatekun, nuk mund të jetë diçka e mirë. Po bëj gati makinën atëherë." "Mirë do bësh, Vadim." Me shumë kohë ju desh të qanin trafikun e sheshit Ljubljanka, se sa të përshkonin rrugën nga zyrat qendrore të Volgatekut për në rrugën Tverskaja. Dimitri Bereshov, zyrtari i dytë me i rëndësishëm i firmes, po i priste i tensionuar në hall kur hyri Milchenko dhe Strelkin. Edhe kjo nuk ishte shenjë mirë. Ai nuk foli asnjë fjalë, teksa i udhëhoqi për të ashensori privat që të qënte drejtë të një zyre në katin e fundit të godines. Milchenko nuk ishte parë kur zyre me të madhe në Moskë. Ju deshen disa sekunda për të venë re Genadi Lazarevin, i cili kishte zënë vend në fund të një divanit të gjatë. Milchenko vendosi të qëndronte në këmbë, teksa presidenti i Volgatekut i shpjegoi se Pavel Zhirovi, kreu i sigurisë kompanisë të tij, ishte zhdukur pa lënë gjurmë që nga ora 11 e mbrëmjes së kaluar. Milchenko e njihte mirat, ai dhe Zhirovi kishin punuar bashkë në KGB. Hodhi një blok shënimesh me kapak lekure mbi tavolinën prej xhami dhe ul. Çfarë ndodhi mbrëmë në orën 11? Po festonim në kafe Pushkin, marrë në punë të një punonësi të ri. Me qëra fjala, shtoi Lazarevi, e zhdukur edhe punonësi i ri, po ashtu edhe shoferi. Këtë ta kishit thënë që në fillim, do ta thosha, si quhet i punësuari i ri. Lazarevi u përgjigj, është rus? Jo plotësisht. Si jo plotësisht? Është me prejardhje ruse, por ka pasaport britanike. Atëre qenë ka britanik? Po. Ka ndonjë gjë tjetër që duhet a di për të? Aktualisht është punonjës i Viktor Orlovit në Londër. Milchenko shkembëm një vështrim të gjatë me Sterlkin para se ta shikonte pa folur blokun e tij të shënimeve. Nuk ishte mbajtur ende asnjë shënim, dhe ndoshta më mirë kështu. Ishin zhdukur një ish oficer i KGB-s dhe një punonjës i kundërshtarit më të ashpër të Kremlinit. Milchenko po fillonte të mendonte se duhet e mos kishte ardhur fare në punat e ditë. "Besoj se janë larguar bashkë nga kafe Pushkin," tha ai më në fund. Lazarevi po ai me kokë. "Pse?"
Pavelli donte t'i bënte disa pyetje. Përse nuk më habit kjo? Lazarevi nuk foli. Çfar pyetjes donte t'i bënte? E pyeti Milchenko. Pavelli kishte dyshime për të. Çfar dyshimesh? Mendonte se mund të ishte ndonjë agent i huaj sekret. Përmendi ndonjë shtet në veçanti? Për arsye që besoj se ti i di, tha Lazarevi me kujdes, dyshimet e ti përqëndroheshin kryesisht te britanikët. E si kishte planifikuar ta merrte në pyetje? Si zdi ai? Ai do t'i bënte vetëm disa pyetje, tha Lazarevi. Po nëse nuk i pëlqenin përgjigjet e ti, atëre besoj se do t'ja tregonte vendin. Më vjen mirë që e sqaruam këtë. Telefoni prambryllit e Lazarevi të ra. Ai ngriti receptorin, e afroj pranveshit, dëgjoj në qëtësi dhe pastaj tha, me njëherë, dhe e uli. Kush ishte, pyeti Milchenko. Presidenti, mos e lërë të pres. Në fakt, tha Lazarevi, të kërkon ty e jo mua. Pjesa 55. Shën Peterburg, Rusi. Atë qast, njereu që mbante të përgjithsi për thirjen e Milchenkos në Kremlin, po ecte përgjatë Admiralti Prospekt në Shën Peterburg. Teftohtin nuk e ndjente më përveç se në pjesën e krahut të tij që kishte prekur dora e saj para se të ndaheshin. Zemra sa nuk po i dilte nga krahuri, me siguri që atë mbanin në vëzhgim. Nisi t'i thoshte vetes lloj-lloj gënjeshtrash për ta larguar friken. Mendoj se nuk ishte në Rusi, por në Venecia, Rom, Firenze apo Paris. Mendoj se ishte i sigurt, po ashtu edhe ajo. Para ti u shfaq katedralja e Shën Isakut. Isha kolosale prej mërmeri që sovjetiket e kishin kthyer në muzeun e ateizmit. Hyri dhe eci deri te shkallarja e ngushtë që të qonte te kupola e rrethuar nga një kub e vetme e art. Ishte ashtu si e kishte parashikuar ai. Ajo ishte bosh. Qyteti i perollave shtrihej poshtë këmbëve të tij me trafikun që bënte përpara ngadalë në rrugë. Në njërin prej tyre gjende një grua e cila ecte e vetme me kapelen që ja mbulon të floket bjonde dhe shallin që ja mbulon të gjysmën e fytyrës. Disa qaste me pas, a ndjeu hapat e saj në për shkallar dhe me pas ishin bal për bal. Në kupol nuk ishte drita dhe ajo me zi daloi. Si me gjete? Tingulli i zërit e saj duke i thuaj se i pavërtit, theksi angles. Pastaj Gabrieli kujtoj sa ishte theksi i vetëm që ajo njete. Nuk ka rëndësi se si të gjeta, ja këthëvaj. Si me gjete, këmgulli ajo, por këtë herë Gabrieli nuk ja këthëv fare për gjigjen, por ju afrua edhe një hap për ta parë më mirë. Me mban men tani Madalena. Jam njeriu që rrezikoj gjithçka për të shpëtuar jetën ty. Asa kohe, asë ma mori mendja se ti kishe luajtur që në fillim. Luajte me mua Madalena, luajte me të gjithë ne. Unë nuk luajta, ja këthëvaj. Unë thjesht zbatoja urdhrat. E di, tha i pas pak, për ndryshe nuk do të kisha ardhur këtu. Kush je ti? Në fakt, tha Gabrieli, këtë pyetje do të ta bëja unë ty. Unë jam Madalena, tha ajo, Madalena Harti nga Basildoni i Anglisë. Kam qenë vajzë e rregullt, kam qenë gjithnjë e shkëlqyer në mësime, fillova punë në linjë qendrore të partisë. Më priste një ardhmë e ndritur. Një ditë mund të bëhesha edhe ministre. Aty heshti për pak, pastaj shtoj, të paktën kështu thoshin të tjerët për mua. Si e ke emrin e vërtit? Unë nuk e di emrin tim të vërtit, u përgjigja jo. Edhe rusisht me zi flas. Unë nuk jam ruse. Unë jam Madalena, jam angleze. Ajo nxori kopjen e librit, mos e lufto pranverën nga xhepi dhe ja ngriti atij para fytyrës. Po këtë, ku e gjete? E pyeti. Në dhomën tënde. Çfarë doje ti në dhomën time? Doja të mësoja pse nëna jote u largua nga Basildoni, pa i thënë askujt. Ajo nuk është nëna ime. Tani e diket, ma djeshtoj ai, kam përshtypjen se e kuptova që kur pash një fotografi tëndën dhe të prindërve të tu. Ata dukeshin si... Shatar, tha jo me përshmim. Sa i urreja. Ku janë nëna dhe vëllajët tani? Në një qendër të vjetër trajnimit të KGB-s në mes të hiqit. Duhej të shkoj a dhona atje, për nuk pranova. U thashte me lejonin të jetoja në Shën Peterburg, për ndryshe do t'i kalzoja në përëndim. Je me fatë që nuk të vronë. Më kërstrua në fakt, tha jo dhe janë gulli sytë për një qast. Sa diti për mua tani?
Diqe babai yt ka qenë një general në direktoriatin e parë të KGB-s, ndoshta edhe vetë shefi i madh. Nëna jote ishte një prej daktilografeve të tij. Ajo mori mbi dozë qetësuesish dhe votë pak pas lindjes tënde, ose të paktën kështu thonë. Pastaj ti u rrite në një jetimore. Në jetimoren e KGB-s ja priti ajo aty për aty. Me kanë rritur ujqërit me plot kuptimin e fjales. Dikur, nisi të plëtson të Gabrieli, filluan të mos me flisnin me rusisht në jetimore. Madje nuk flisnin fare për praninë tënde. Ti u rrite në heshtje të plot, deri në moshën 3 vjeçare. Pastaj nisën të të flasin anglisht. Anglishtën e KGB-s, thajo. Për pako, unë flisja si falsit rus të lajmeve në anglisht. Kur i njohë për herë të parë prindrit e tu të rinjë. Rreth moshës 5 vjeçare, jetuam bashkë një kamp të KGB-s për afro një vit, që të afruashim me njëri tjetrin. Pastaj u vendosëm në Poloni. Kur nisi emigrimi i polakëve për në Londër, u bashkua me ta. Prindrit e mi të KGB-s tani me flisin shumë mirë anglisht. U pajisën me identitetit e reja dhe filluan të merreshin me spionazh të nivelit e ullët. Kryesisht, merreshin me rritjen dhe kujdesin tim. Nuk flisnim kurrë rusisht në shtëpi, vetëm anglisht. Nuk kaloj shumë dhe thuaj se e harrova që isha ruse. Lexoja libra që të bëhesha si të gjitha vajzat angleze. Lexoja Jane Austen, Dickens, Lawrence, Foster. Mos e lufto pranverën? Po, edhe unë ashtu si Lucy, doja një dhomë me pamje. Përse vendose të jetoni në shtëpi qytetërore në Basildan? Aso kohë isha rreth 11 vjeç, thajë. Rusia ishte trok, se vëreja për renovej. Nuk ishte buxhet për të mbajtur një familje ilegalisht në Londër dhe në dërguar në Basildan. Qeveria britanike e futi vetë gjarëprin në gji. Qëfar ndodhi me babon tëndë? E zuri se mundja e marëzis. Dhe ishi të hishte dorë, ajo pohoj me kukë. U tha atyre të qendrës e Moskës, Stalinin të lirë, për ndryshe do të shkonte të MI5. Qendra e thirrje në Rusi dhe zoti e di se çfarë u bë me të. Fishaja mera, çfarë do të thotë kjo? Nuk ka rëndësi. Tani rëndësi ka vetëm kjo vajzë, mendoj ai. Dhe pitroj syt në sheshën e kredhur në Rusir, ku po Eli Lavonin duke përplasur këmbët nga i ftohti. E pikasi edhe Madalena. Kush është ai? Një shok. Vëzhgues është, më i miri. Bën mirë të jetë, tha ajo dhe u kthye e nisi të ecte ngadalë. Kur të aktivizuan ty, e pyeti Gabrieli duke parë nga pas siluetën e saj të gjatë dhe elegante. Kur isha në universitet, ja ktheu ajo, me thanë se do të me përgatitnin për karrierë qeveritare. Unë studioja shkenca politike dhe punë sociale, dhe shumë shpejt e gjeta veten duke punuar në selinë qendrore të partisë. Ata të qendrës e Moskës unë gazëllujen, pastaj me mori në patronazh Jeremy Falloni. Për qendrën, nuk ishte me mirë se kaq. Shkove në shtrat me të. Ajo u kthye dhe vuri buzën e gaz për herë të parë. E ke parë ndonjëherë Jeremy Falloni ti? Po. Atëherë me siguri do të më besosh kur të them jo. Nuk kam shkuar në shtrat me Jeremy Falloni. Natyrisht që atia kishte qefi sa më s'ka. Por unë e mbaja me shpresa, sa për të më plotësuar çdo teke. Çfarë teke për shembull? Për shembull, një takim të shkurtër vetëm me kryeministrin. E kujt që kjo ide? E qendrës e Moskës, natyrisht, ja ktheu ajo. Unë nuk hedhja asnjë hap pa aprovimin e tyre. Ata mendonin se Lancasteri ishte ashi dobet sa të binte prej një afrimit e tillë? Të gjithë janë të dobet, u përgjigj ajo. Mirësht, edhe Lancaster ra prej e tundimit. Pasi bëri dashuri për herë të parë me mua, ra brenda kokë këmbë. Urime, i tha Gabrieli, duhet të jesh shumë krenare për veten. Ajo u kthye vrik dhe e pa në sy për një qast, pa folur, pastaj tha: nuk jam as pak krenare për ato që kam bërë. Jonathan Lancaster me hyrin e zemër, nuk doja t'i ndodhte asgjë e keqe. Atëherë, përse nuk ja the të gjithë të vërtetën? Nuk është se s'me shkoj mendja. Po çfarë ndodhi? Shkova me pushime në Korsik, tha duke bësishur e trishtuar. Dhe pastaj vdiqa, kaq. Por natyrisht nuk ishte vetëm kaq. Duke filluar nga mesazhi që i kishte ardhur asaj nga qendra e Moskës, ku e udhëzonin të takuaj me një kolegë, oficer të SVR-s në restorantin Le Palmier në Kalvi. Oficeri i tha se misioni i saj në Angli kishte përfunduar.
ajo duhej të kthehej në Rusi dhe duhej të inskenoni një rëmbim për të humbur gjurmet e shërbimit sekret britanik. Aty u zut, i tha Gabrieli. Ishte një debat i zhvilluar në qetësi, por i ashpër, tha ajo. Unë i thash se doja të jetoja në Angli deri në fund të jetës dhe të jetoja si Madalena Hart. Me tha se kjo ishte e pamundur, se nëse nuk bëja ashtu si thoshte ai, rëmbimi nuk do të qëmë një inskenim, por një ngjarje e vërtet. Dhe ti u largove nga vila me motorin tënd dhe bëre aksident. Jam me fat që nuk me vran fare. I kam ende shenjat nga ai aksident. Sa ko kalove në duart e kriminelve francez? Shumë më përgjigjaja. Por shumicën e kohës isha me një skuadër të SVR-s. Patën atë që erdha të të takoja unë. Të gjitha ta që ishin në atë shtëpi, ishin të SVR-s. Edhe vajza që erdhi dhe numëron të parat. Aktrove shumë mirat në atë Madalena. Nuk ishte e gjitha aktrim, tha ajo. Pushoj pak dhe pastaj shtoj. Undoja vërtet që të me merje. Unë u përpoqa, tha Gabrieli. Por gjithçka ishte kundër meje. Duhet të këtë qenë të mërshme. Sidomos për vajzën që i mërë njëtën e bagajën e asoj makine. Ajo nuk foli. Kush ishte ajo? Njera që e mërën nga rrugët e Moskës. Shpërndan adënën e saj në për apartamentin tim në Londër dhe pastaj aty Madalenës ju shua zëri. Pastaj i vun shkrepsen. Ajo unë zi në fityr. Ktheu kokën me njën dhe janë gulli sy qytetit e ngrirë në Erësirë. E di që nuk është keq edhe këtu. Me kanë dhe një apartament të shkëlqyër. Dhomën e kam me pamje. Mund të angrysh jetën këtu dhe të shtirem si kur po jetoj në Romë, Venecia ose Paris. Ose në Firenze, tha Gabrieli. Po, ose në Firenze, tha jo. Si Lucy dhe Charlotte. Këtë doje ti. Ajo u kthye dhe e pastërish në sy. Pse kam do një zgjedhje tjetër? Mund të vish me mua. E pa mundur, tha jo, duke tundur kokën nga dalë. Rezikojmë të vritemi të dy. Madalena, nëse të gjeta në Shën Petersburg, mund edhe të të largoj që këtu. Si me gjete, e pyeti ajo për herë të dytë. Këtë nuk ta them dot ende. Kush je ti? As këtë nuk ta them dot. Ku do të me qësh? Në shtëpia, kthevaj. Vetëm se të na duhet të bëjmë një ndalesë tjetër. Ajo jeton të në një palatë vjetër kaba në anën tjetër të lumit Neva. Për te i dritarës të zinë të syri palatin dimror. Eli Lavoni e shëshëraj tines deri të dera e apartamentit, ndërko që Gabrieli regjistruaj në hotelin Astoria. Kur unë gjithë në dhomën e ti, dërgoj një mesaj të rëndësishëm në bulevardin Breti Saul. Kopja e ti ju dërzua në dorë uzin avotit që e priti me sytë zgurduluar. Në Tel Aviv, ora shënonte 5:27 pas ditës. Në avoti e ledzoj në qëtësi dhe pastaj hodhi sytë nga Shamroni. Qfar ka uzi? Do që të mos niset nga Moska, por nga Shën Petersburgu. Pse? Po të ta them, nuk do të besosh. Navoti i dorëzoj kopjen e mesajës Shamronit, i cili e ledzoj për mes tymit e cigares. Kur a i mbaroj se ledzuari, Navotit i sole një mesaj tjetër. Do të na dërgojnë disa video, që përmbajtje kanë. Para se Navotit e përgjigjej, në njerin prej monitorve u shfaq fytyra e entur e zhirovit. Me duket se ky pas ka rënë keq nga shkallët, tha Shamroni. Ka rënë disa herë, tha Navoti. Çfarë thot? Navoti u bëri shenjë teknikeve që të ngrinë zërin e vetës. Ne u kërkuam të siguranim licenca për të marrë naftë jashtë Rusisë. Të gjithë ishim antarë të KGB-s. Madje një përqindje e lartë e fitimeve tona kalon direkt në llogaritën e Yasenevo. Po pjesa tjetër? Po ja, si thua ti. Në xhepat e presidentit rus. E po ai nuk është një nga njerëzit më të pasur të Evropës, vetëm me pensionin e tij. Shamroni vuri buzën e gaz. Tani po që i kemi në dorë, thaj. Që shkemi të? Kur niset avioni i radhës i kompanisë El Al për në Shën Petersburg? Navoti shtypi disa taste në kompjuterin që kishte përpara. Avioni 625 niset nga aeroporti Ben Gurion në orën 8 e paradites. Ekuipazhi do të pushoj pak atje në një hotel në qendër të qytetit. Në mbrëmje, kthehen sërish në Tel Aviv. Telefonoj kreut e linjes El Al, tha Shamroni. Thuaj që avionin na duhet ne. Navoti ju afrua telefonit, teksa Shamroni ja ngulli sytë sërisht ekranit e monitorit. Thuaj e për kamerat, Pavel. Pranoje që e vrave ti Madalenën.
unë e vrova Madelena Hartin. Si e vrove? E futa në bagazhin e Citroenit dhe ja vura flakën makines. Pse? Pse e vrove? Ajo duhet e vdiste. Nuk mund ta lejonim të kthejë në Angli. Pjesa 56. Shishi Lubjanka Musk. Pikërisht në kusi kjo, mendoj koloneli Leonidi Milchenko, për masat gjigante të Rusis ishin me shumë një malkim se sa një bekim. Ai qëndronte për para një harte në zyren e tij në sheshin Lubjanka e Vadim Strelkinin në kra. Sa po ishin këthyr nga Kremlini, ku presidenti, cari Dora vet, i kishte urdhëruar të përdornin çdo mjet të mundshëm për gjetjen e tre personave të zhdukur. Cari nuk e kishte shpjeguar pse gjetja e tyre kishte kaq rëndësi, por ishte mjaftuar duke u thënë se kjo prekte drejt për së drejti interesat e federatës dhe marrëdhënien e saj me Mbretërinë e Bashkuar. Gjatë rrugës e kthimit për në Lubjanka, Strelkini kishte kujtuar Milchenko se Volgateku sa po kishte siguruar të drejtën për të nxjerrë naftë në detin e Veriut. Mendon se Volgateku ka përdorur ndonjë marifet për ta marrë atë licencë? Pyeti Milchenko në atë qast, pa e hequr sytë hartës. Nuk me pëlqen të flasë pa fakte, ja ktheu Strelkin me maturi. Vadim, ne punojmë për FSB-n, kur na kanë interesuar faktet? Ti e di si e therasin Volgatekun, apo jo shef? Kompania e naftës dhe e gazit të KGB-s. Le ta zëm se Volgateku nuk ka bërë lojtë e pastor për ta marrë atë licenë, ta Milchenko. Ata rallë bëjnë lojtë e pastor, të paktën kështu flitit koridoreve. Le ta zëm se kanë dhëndo një rëshvet, ose me keq akuma. Dakord, ta zëm se shërbimi sekret britanik reagoj duke infiltrua një agent të tyre në kompani. Ta zëm, tha Strelkin, duke pohuar me kokë. Ta zëm gjithashtu se britanikët kanë qenë duke përgjuar kur Zhirovi e mori njeriun e tyre në makinë dhe filloi ta bombardonte me pyetje. Ndoshta, ata menduan se njeriu i tyre ishte në rrezik. Ai ishte në fakt. Ata reaguan duke e larguar njeriun e tyre, duke marrë masa ekstreme. Kështu, rëmbyen edhe Zhiroven edhe shoferin e tij. Ndoshta kanë qenë të detyruar. Milchenko ra në mendime. Ku është Zhirovi tani? Pyeti më në fund. Them se ai do të dalë një ditë, i gjallë apo i vdekur. Britanikët nuk para e përdorin mokrie dellën. Ku e ke dëgjuar këtë? Tha Milchenko dhe u afrua edhe një hap pranë hartës. Par do të përpiqeshe të bëje ti tani si kur të ishe britanik. Do të nxirja një orë me par njeriun tim nga ky vend. Po si? Them se do të qoja në ndonjën nga pikat e kufirit me përëndimin. I bie që pika me e ofërt të jetë Sheremetjeva. Me siguri që do të përdor një pasaport tjetër. Edhe fityren do të ndryshoj, shtoj Sterlkin. Shko të rritës, tha Milchenko. Merë fotografinë ti nga sigurimi i hotelit. Shpërndaja çdo oficerit e kontrolit dhe pasaportave dhe policin e aeroportin Sheremetjevo. Strelkin mori të ekte. Edhe diçka Vadim. Strelkin undal. Të njëjtën gjë bëj edhe në Shën Petersburg, tha Milchenko, që të jemi të sigurt. Njeriu në fjalë, atë qast po pushon të i qetë në një daqa të izoluar në Tver, bashkë me antarët e tjerë të skuadrës izraelite. Pak pasi ora kishte shkuar 5 e mëngjesit, dhe kishin kaluar edhe një natë tjetër pa gjumë, ata dole nga daqa në grupe prej 2-3 vetash dhe moren për nga stacioni i Okulovkës. Dolen të gjithë përveç Christopher Kellerit, i cili qëndroj të daqa për të vëzhguar Zhirovin dhe shoferin. Treni nga Okulovka, unis me vënis, gjese nuk mund të thuaj për avionin 625 të linjes El Al. Ajo unis nga aeroporti Ben Gurion në orën 1:10, pas mesnate. Dhe ullë në Shën Petersburg, 2 minuta para kohë në orën 8:03 të mëngjesit. Në avion kishte vetëm 12 pasager. Ekuipazhi i kabinës e pilotit nuk doli nga kabina pas zbritur të gjithë. Pastaj pasi kaluan doganën, ata hipën në një furgon të El Alit, me të cilin udhëtuan për 20 minuta, deri sa mberrete në hotelin Astoria, ku kishin rezervuar dhomat për një ditë. Njëra nga stuardesat ishte e gjatë me flok të zinë dhe sy ngjyrë karamel. Pasi la valigjen e vogël me rrota të këmbët e krevatit, ajo shkoi te një dhomë në fund të korridorit dhe trokiti lehtë në derë, pavarësisht se në të ishte varur tabela mos shqetësoni. Pasi nuk përgjigj njeri, trokiti edhe një herë. Këtë herë,
dera u hap disa centimetra, sa për të kaluar dhe ajo rëshqiti brenda. Do ti këtu, pyeti Gabrieli. Kiara ngriti syt në tavan, si për të kujtuar të shoqit, drejtorit të arshëm të shërbimit sekret Izraelit, se ishte në një dhomë hoteli rus dhe mund t'i përgjonin. A i bëri me shenjë se nuk ishte përgjuhës, pastaj i përsëriti pyetjen. Duart t'i mbante mbi kofsh dhe sytë e gjelbër i ishin picëruar. Kiara kishte kohë që nuk e shete atë zemrim në sytë e ti. Sa budallaqe që jam, thajo. Mendova se do të gëzoheshe kur të me sheje. Si ja bëre që erdhe. Dueshin vajza për stjuardesa dhe undola vullnetare. Nuk mund të gjente ndo një tjetër veç grua si me Uzi? Në fakt, Uzi nuk ishte dakord. Po si ja dole? Fola me shambronin, thaja. I thash se doja të merja pjesë në operacion, dhe nëse nuk me jep të atë që doja, unë nuk do t'i jepja ati atë që doaj. Mua, ajo busishi. Sa vajzë zgjuar. Kam pasur me suusin më të mirë. Ti sikur kishtë thënë se nuk doja të vje në Rusi, se nuk e përbaloje dotë. E po, ndërova mendje. Pse? Sepse doja ta shijoja këtë me ty, tha Kiara. U afrua te dritarja dhe hodhi syt në erësirën që kishte plakosur në sheshin Shenisaku. A ka ndonjëherë dritë këtu? Ka atë sa ka tani. Kiara mbylli grilat dhe u kthye. Me fundin blu dhe këmishën e bardhë, duke e pa rezistueshme. Gabrielit ju shua në qast i nati që ajo kishte ardhur në Rusi pa lejen e tij. Madje ishte i lumtur që ajo ishte aty me të. Kështu do t'i kalonte me shpejt ato pak orë që kishin mbetur. Si është ajo? Pyeti Kiara. Madalena, kështu do t'a therrasim akoma. Ajo nuk di të ketë emër tjetër, tha Gabrieli. Ajo është... Çfarë? Është rritur nga ujqrit. Do shta edhe ajo është ujkonjë. Jo, nuk është. Je i sigurt? Po, Kiara, jam. Jo se njëherë ta hodhi, jo për gjë. Gabrieli nuk foli. Gabriel, me falë, por duhet të mendosh që ajo ndoshta a vazhdon të qëndroj besnik njerëzve të cilëve u shërben. Duhet, tha Gabrieli, pa munduar të fshite acarimin, por nëse ajo nuk do të ketë përgjuhës me veti kur të dal nga apartamenti i saj sot pas dite, unë do të amarë me vete dhe do të kthej në shtëpi. Ku? Në Angli. Kthimi i saj ka për të shkaktuar shumë trazira. Shumë po, ai Gabrieli. Çfarë do të bësh me të? Do t'a përdor për të shlyer një bërç të vogël dhe pastaj do t'a lënë në duart e sigurta të Graham Seymourit. I gjori Graham, tha Kiara, dhe ulën një cep të krevatit dhe hoqi këpucët me taka. Si shkoj rruga, pyeti Gabrieli. Ja dola të mos dëmtoja asnjë pasager kur u shërbeva ushqimin. Të lumt, ishte një foshnjë në klasin e parë që qau nga Ankaraja në Minsk. Disa nga pasagerët u shqetësuan. Nëna e fëmijës u vu shumë në siklet, tha ajo. U shoj një qast dhe pasta i shtoj. Por unë mendoja se ajo ishte gruaja me me fat në bot. Doshta do të që me mirë, si kur të mos kishe ardhur, i tha Gabrieli pas një heshtjeje. Duhej të vija, ja ktheu Kiara. Do të shijoj këtë eksperiencë. Ajo zbërtheu fundin, e hoqi, vendosi me rregull mbi shtrat dhe nisi të zbërthente edhe bluzën. Çfarë bën, e pyeti Gabrieli. Si thua ti, çfarë po bëj? Mua me duket se një stuardese e bukur po zhvishet në dhomën time të hotelit. E po duhet të pushoj pak, edhe ti, tha ajo duke u zhveshur. Gabriel, mos me keq kupto, por dukesh për faset e zezë. Flin do një orë që të marrësh pak veten. Nuk mund të flet tani. Po çfarë do të bësh? Do të rrish gjithë ditën në dritare dhe do të vdesesh nga ankthi. Këtë kisha ndërmend. Do të kemi kohë për këto kur të bësh drejtor. E jashtriu tani, tha ajo. Të premtoj se nuk do të bëj gjë. Gabrieli ul, hoqi këpucët dhe xhinset dhe hyri në shtrat pransoj. Trupi i saj fërgëllonte. Buzët e saj kishin shije mjalti. Ai kaloi majën e gishtit në përhundën e saj. Kiara, çfarë ke zemër? E pyeti ajo duke e puthur sërish. Jam në detyrë. Ti je gjithmonë në detyrë dhe në detyrë do të jesh deri në fund të jetës. Tha ajo dhe e puthi sërish me epsh, në buzë, në qafë, në krahëror. Ajo paska pasur të drejtë, tha dikur. Kush? Përshpëriti Gabrieli. Ajo plaka e Korsikës. Të tha se do të mësoja të vërtetën, vetëm pasi Madalena të vdiste. Në një farë mënyre, ajo vdisha të mëngjes në Francë. Tani ti e di të vërtetën. Plaka gaboi për diçka gjithsesi.
Ajo me paralajmëroi të mos shkoja në qytetin e eretikve, tha se do të vdisja atje. Kjara rishti se puthuri dhe e pa në sy. Ti, si kur me thesë, ajo kishte thënë se nuk do të ndodha asgjë në atë qytet. Po, ashtu të thash. Të me thënë me ke gënjyrë. Me falë, Kjara. Nuk duhet të kisha gënjyrë. Ajo e puthi sërish. Unë e dija që me gënjeve, i tha. Vërtet, unë të daloj kur gënjen, Gabriel. Po, unë jam profesionist. E po me mua nuk te pi uj profesionalizmit. Tha ajo duke ja hequr bluzën nga koka dhe duke ullur me skofrëve të ti. Por ka ende mundësi, për çfarë? Që të vdesesh në qytetin e eretikve. Ajo e kishte fjallën për Moskën. Ta ne besoj se jam i sigurt. Në të vërtet, ja ktheu Kjara duke kaluar duart mbi trupin e ti, ta ne jenë në rrezik të madhë, me duket se po e kuptoj këtë. Ajo e mori në përçafimin e saj të ngrot. Nuk jam me në Rusi, mendoj ai. Jam në dhomën në Venecia, ku bëra dashuri për herë të parë me të, në një shtrat me çarçaf të bardhë. Jam i sigurt, edhe ajo është e sigurt. Doshta ajo nuk vjen, tha ajo pas pak, kur Gabrielin po e zinte gjumi. Do të vi, thaj, pastaj do ta çoj në shtëpi. Edhe unë dua të shkoj në shtëpi. Do të shkosh shumë shpejt. A do të zbardh ndonjëherë jashtë? Jo, Kjara, jo sot. Pjesa 57, Shënë Petërburg, Rusi. E kishim bërë 10 herë më parë, në 10 betejë sekrete, e kësisoj, pas disa minutash vrojtimit e një harte në dhomën e Gabrielit në hotelin Astoria, u planifikua gjithçka. Rruga, pozicionet statike, hedhjet, parashutat. Gabrieli e quajti mundësinë e fundit të qendrës e Moskës. Do të shëtisnin edhe një herë për rrugët e Shënë Petërburgut, për të qenë të sigurt. Pastaj do ta merrnin dhe do ta zhduknin, sërish. Shtu pak pas orës 2 të asaj pasdite jetë vërëntur në Shënë Petërburg, 6 oficer të shërbimit sekret Izraelit dolën nga hoteli Astoria dhe kaluan për gjatë kishave dhe palateve përallore për të zënë vendet e tyre. Eli Lavonit i duhej të ecte me gjatë për të pritur Madalenën poshtë palatit. Ajo duhej të delte në orën 2:52 të pasdrekës. Pikërisht në kohën kur Gabrieli i kishte thënë të dukej nëse donte të dezertonte. Ajo e kaloi urën e pallatit në këmbë, eci përgjatë hyrjes së muzeut Hermitagës dhe shkoi drejt te salla e monitit, ku ul në stolin e përhershëm. Ishte ora 3:07 minuta. Lavoni ul pranë saj vetëm 2 minuta më pas. Deri tani jemi mirë, i tha ai qetësisht në anglisht. Tani më dëgjo me vëmendje dhe bëj si të thënë. Ata i than të kalon të përmes sheshit palati, poshtë harku të triumfit, dhe me pas të merte për nga bulevardi i qytetit. Ajo piu kafe të shëshëruar me kekrus në kafenen letrare, eci për gjatë kolonades romake të katedrales zonja jone Kazanës dhe bëri ca psonisje të zara. Kudo kundalon të e priste një nga antarët e skuadrës, se cili prej tyre raportoj se gjithçka po shkon të mbarë. Kur doli nga dyqani i zarës, ajo unis drejt lumit Mojka, për gjatë këmsorës veneciane për në sheshin Shenisak, ku e priste Dina me celularin e veshën e djathë. Po ta kishte mbajtur në të majtin, do të ishte një shenjë që Madalena të vazhdon të teste. Por ajo mund të hynte në hollin e hotelit Astoria dhe kështu bëri. Hyri në hotel në orën 3:48 të pasdites. Eli Lavoni ju bashkua në ashensar dhe unë gjithë me të deri në katin e tretë. Madalena nuk undon të sytë qizmeve të borës që mban të veshur, dërsa Lavoni ja kishte ngullur sytë tavanit. Kur u hapen dyrë të ashensorit, a i nxori dorën dhe i tha, pas jush. Madalena kaloi pran ti, pathën asnjë fjalë dhe mori për nga fundi i koridorit. Kur ajo ju afrua një dhome, dera asaj u hap dhe Gabrieli e tërhoqi brenda. Kush je ti, pyetja jo. Nuk ta them dot akoma. Ku do të shkojun? Do ta marrësh vesh shpejt. Të dhënat u shfaqën në ekranet e qendrës operative në bulevardin Mbreti Saul, 2 minuta më pas. Uzi Navuti i pa për një qast, tuaj se me mëzbesim dhe pastaj hodhi syt nga Shamroni e i tha. Ja dolenari, e kanë marrë vajzën. Mirja këtheu Shamroni me gëzim. Tani të shojmë a do të mund të mbajnë dot, dhe ndezi një cigare tjetër. Dy rotullime gjathas, dy majtas.
Ata i lyen flokët dhe vetullat në ngjyrë të zezë dhe u dha një nuancë mes dhe u faqeve dhe saj baltike. Mordekaj e nxori në fotografi, me pas e mori atë dhe e futi në pasaportën që do të përdorej për ta nxjerrë nga Rusia. Tani ajo ishte Ilana Shavit, kishte lindur në tetor të vitit 1985 dhe jetonte në lagjen Rishon Lezion, në Tel Aviv, që ishte një nga vendbanimet e para hebraike në Palestinë. Para se të hynte në El Al, ajo kishte punuar për IDF-n. Ishte e martuar pa fëmijë. Vëllon ja kishin vrarë në luftën në Liban, ndërsa motra ishte vrarë gjatë një sulmi kamikaz të Hamasit gjatë intifadës së dytë. Gabrieli i tha se kjo nuk ishte një histori e sajuar, por jeta e vërtet në Izrael, e cila pas disa orësh do të ishte edhe jeta e Madalenës. Nëse do të flasim për probleme, problemi sa ishte se dinte vetëm pak fjallë në hebraisht, por kishte edhe avantaje. Një prej të cilave ishte që anglishtja e saj nuk ishte asnjë gjurë mrusishteje. Kështu ndoshta e kalonte më shpejt kontrollin të pasaportat. Gabrieli kishte besim se Madalena do t'i rezistonte impulsit për t'u përgjigjur një pyetje rusisht. Fundja ajo e kishte shmangur gjithjetën këtë. Tani i duhej të thoshte edhe një gënjeshtër. Të bënte edhe një aktrim të fundit dhe do të ishte e lirë për gjithmonë. Kështu, pak minuta para orës 5 të pasdites, vajzat i hoqën Madalenës rrobat e fundit ruse, e veshën me uniformën e rregullt të kompanisë ajrore El Al dhe i krenë flokët e reja. Pastaj ja treguan Gabrielit, i cili e studioi për një copë herë, sikur të ishte pikturë në vaj. "Si quhesh?" e pyeti ai me seriozitet. "Ilana Shavit. Kur ke lindur?" "Me 12 tetor 1985. "Ku jeton?" "Në lagjen Rishon Lezion." "Çfarë do thotë kjo në hebraisht?" "Të parët në Zion." "Si quhet yt vëlla?" "Moshe." "Ku është vrar?" "Në Liban." "Po motra si quaj?" "Dalia." "Ku është vrar ajo?" "Në diskotekën Dolfinarium." "Sa vetat e tjerë u vran atë dit?" "20 "Si quhesh ti?" "Ilana Shavit." "Ku jeton?" "Në lagjen Rishon Lezion." "Në cilën rrugë të asaj lagjeje?" "Në rrugën Sokolov." Gabrieli nuk ishte me pyetje. Uri dorën e mjekër dhe ktheu kokën me njën. "Atëre," e pyeti ajo. "5 minuta dhe do të nisem," i thaj. Eli Lavoni po pinte kafe në hollin e trisht. Gabrieli ul pran ti. "Kam një parandjen të çuditshme," tha Lavoni. "Sa të çuditshme?" "Dy janë jashtë derës, dy në kafene dhe një vjen vërdal të sporteli." "Ndoshta është rastësi," tha Gabrieli. "Ndoshta," tha Lavoni i pasigurt. "Mosruajnë ndonjë klient të hotelit?" "Pikërisht kësaj ja kam friken. E kisha fjallën për klient të tjere, Eli." Lavoni nuk bërize. "Je i sigur që nuk e ndoshi njeri kur erdhi?" "Po, atëre jemi në regull tani," tha Gabrieli. "Po pse është mbushur holli me oficer të FSB-s?" "Ndoshta është rastësi." "Ndoshta," përsëriti Lavoni. Gabrieli hodhi syt nga furgoni i kompanisë fluturimit që priste jashtë hotelit. "Çfarë do të bëjmë?" pyeti. "Do të nisemi sipas planit." "Do t'ja thuash asaj?" "As mos e mendoj." "Dakord," tha Lavoni dhe rufiti kafen. Do të kalonin 3 minuta të gjatë para se antarët e parë të ekipazhit të kompanisë ajrore El Al të dilnin nga ashensorët në hall. Dy vajza të reja elegante, të cilat ishin vërtet stjuardesat e avionit, dhe 4 vajza dhe 2 djemtë të tjerë pas tyre, të cilët ishin gjithçka, përveç se punonjës avioni. Pas tyre dolën kapiteni dhe inxhinieri i fluturimit, të ndjekur nga Mikaili i maskuar për mrekulli, si oficer i parë i kabinës së pilotit. Njeriu i FSB-s që ndodhej te sporteli, ktheu kokën dhe u anguli syt pa ju dridhur çerpiku. Kur e pa atë skin, nga ana tjetër e hullit, Gabrieli vuri buzën e gaz. Sikur njeriu i FSB-s të kishte kohë të kontrollonte talentet e Izraelit, me gjas nuk do të kërkonte një ilegale ruse. Më në fund, në orën 5:10 të pasdites, u shfaqën Kiara dhe Madalena, duke të rrequr valigjet me rrota pas tyre. Kiara po i fliste shpejt në hebraisht dhe Madalena qeshte sikur të ishte duke dëgjuar anekdotën më të fortë të gjitha kohëve. Pjestarët e tjerë dhe ekipazhit u bashkuan me to e pastaj dolën jashtë të gjithë bashkë për të hipur në furgonin që po i priste. Pasi dyert e tij u mbyllën, ata u zhdukën.
Si mendon, pyeti Gabrieli. Mendoj se ajo është shumë e zonja, ja kthev lavuni. A thua jemi të sigurt? Pa dyshim. Pa thënë asnjë fjalë tjetër, Gabrieli u ngrit, mori valizën dhe u nes jashtë, në rrësirën e përbotshme. Jashtë hotelit e priste një makinë e cila do ta çonte edhe në një vend të fundit. Kaluan pas statujës së Leninit, që e qoj popullin e ti në 70 vjetë stagnim dhe vrasje, monumentet e një lufte që nuk mbon mend askush, një varg 1 km me palatet e renuara, deri sa më në fund mbërritën në terminalin ndërkombëtar të aeroportit Pulkovo. Ai u regjistrua për fluturimin e Tel Avivit, kaloi pa mendim në kontrollin e pasaportave, si Jonathan Albrighti i kompanisë Merkham Capital, dhe pastaj mori për nga porta e fortifikuar e kompanisë El Al. Pola ruse tha se kjo ishte një mos më shumë për sigurinë e pasagerve izraelit. Megjithatë, Gabrieli t'ju duk shikur po hynte në geton e fundit të Evropës. Zuri vendin një ndenjë se bësh në qoshet e avionit, pra një familje të madhe. Askush nuk fliste rusisht, vetëm hebraisht. Të mos ishte maskuar në atë mënyrë, me siguri do t'a kishin njohur. Por tani, ai qëndron të i ullur me styre si një i panjohur, si engjulli i tyre mbrojtës. Shumë shpejt, ai do të ishte drejtori i shërbimeve sekrete të tyre. Apo jo, me siguri që kjo ishte mënyra e duhur për t'i dhënë fund karrierës, mendoj. Kishte siguruar prova se një kompani nafte në zotrim të rusëve dhe e drejtuar nga shërbimi sekret rus, kishte destabilizuar qeverinë britanike për të siguruar akses në naftën e detit e veriut, dhe se gjithçka ishte bërë me urdhër të presidentit rus. Pas kësaj, nuk do të kishte me pritje, as fjalë të bukura për Rusinë mike të Perëndimit. Ai do të vërtetonte të një herë mirë se ish antarët e KGB-s, të cilët tani drejtojnë Rusinë, janë të pamëshirshëm dhe të pabesë. Ata duhen me njanuar dhe mbajtur larg si në kohën e luftës civile. Por gjithçka do të ishte e kotë, sikur të humbiste vajzën, mendoj. Pa orën e dorës dhe pastaj ngriti kokën për të parë nëse Josi dhe Rimona hynë në sallën e pritjes. Pastaj ishin dhe Jakovi dhe Dina, e më pas në fund Eli Lavuni, që dukej sikur kishte ardhur gabimisht në aeroport. Ai endi një copë herë syt nëpër sallë, duke inspektuar çdo karrige bësh, me vigjilencën e dikujt që ka jetuar me frikën nga mikrobet para se të ulej përballë Gabrielit. E pa njëri tjetrin në sy, pa thënë asnjë fjalë, si dy roja në një natë të gjatë. Tani duhej të prisnin. Pritja e jetës sime, mendoi Gabrieli. Pritja e përhershme e tij. Pritja për informatorin, pritja për lindjen e diellit pas natës kur kishte vrarë dikë, dhe pritja që gruaja e tij të kthente një të vdekur në mes të të gjallëve. Pasërisht orën dhe pastaj Lavonin. Ku janë? Pyeti ai. Lavoni i ktheu përgjigje pa i hequr syt nga gazeta. Sa po kaluan kontrollin e pasaportave, tani po kontrollojnë bagazhet në dogon. Pse? Nga ta dion. Më thuaj që nuk ka asnjë problem me bagazhet. Nuk ka asnjë problem. Atëherë pse po i kontrollojnë? Ndoshta sepse nuk kanë pasur punë tjetër, ose sepse u pëlqen të prekin të brendshme femrash. Rusja na mën. Edhe sa kohë duhet Eli? 2 minuta, ndoshta më pak. Kaluan 2 minutat e Lavonit, dhe ata nuk po dukeshin askund. Kaloj edhe një minut tjetër, pastaj edhe një tjetër, që u duk se zgjati sa një përjetësi. Gabrieli janguli syt orës, pastaj dyshemej se pest, pastaj fëmije se ishte ullur pran ti. Shikon të gjithë shka, përveç hyrje se salës e pritjes. Pastaj me në fund, i kapi me bisin e syrit, një hijet e bardh e blu. Mikaili po este në krate kapitenit dhe Madalena në krate kjarës. Ajo buzqeshte si në siklet dhe duke që kur mbaj të krahu i kjarës që të mos binte. Aji po të kësa moren për nga porta dhe u shduke në të. Pastaj hodhi syt nga Lavuni. Të thash se gjithçka do të shkon të mirë, i thaj. Ti nuk po të frikë për asnjë qast? Unë po vdisja nga frika. Po pse nuk ma the? Lavuni nuk u përgjish, por vazhdoj të lexon të gazetën deri sa u bëthilja për pasagjerët e fluturimit të tyre. Pastaj u ngrit në këmbë dhe ndoqi Gabrielin për në avion. Bëri edhe një kontroll të fundit me sy për të qenë i sigurt. Ai sa i kishin lënë një vend në rreshtin e tretë pranë dritares dhe atë qast ja kishte ngulur syt rrësirës së aeroportit Pulkovo, si për ta parë për herë të fundit Rusin, që nuk e njohu dot kurrë.
e veshur me uniformën bardhe blu, duke si një angleze kolegji. I hodhi një sy Gabrielit, kur u ul pranë saj. Pastaj ktheu kokën nga ana tjetër. Gabrieli nisi edhe një mesazh të fundit në bulevardin Mbreti Saul me Blackberryn e tij të sigurt. Pastaj pa të shoqën që bëi gati të hynte në kabinën e pilotit. Kur avioni u nis në përpist, Madalena si shkëlqye në syt, dërsa kur rrotat e tij u ngritën nga toka ruse, një lot i rrëshiti në faqe. Kapi dorën e Gabrielit dhe e shtrëngoi fort. Nuk di si të të falenderoj, tha me një anglishtë të kulluar. Atëherë mos me falendera, ja kthevaj. Sa zgjat fluturimi? 5 orë. Bën gratë në Izrael, vetëm në jug të ti. Do të me qash atje? Do të të qaj ku të duash. Atë qast u shfaq kjara, e cila u shërbeu nga një gotë shampanjë. Gabrieli ngriti të ti e drejt Madalenës, si për të ngritur një dolli të heshtur dhe pastaj e vendosi mbi banak, pa vën as një pikë në buzë. Nuk të pëlqen shampanja e pytja ja. Me jep shumë dhëmbje koke. Edhe mua. Ajo piu pak dhe pastaj hodhi veshtrimin e rësirën poshtyre. Si me gjete këtu e pyeti? Nuk ka rëndësi. A do të ma thuash ndonjëherë kush je ti? Do ta mësosh shumë shpejt. Pjesa 58. Londër, Jeruzalem. Në mëngjesin tjetër, në Britani zhvilloheshin zgjedhjet. Jonathan Lancaster votoi herët i shoqëruar nga e shoqja Diana dhe tre fëmijët e tyre fotogjenik para se të kthehej në Downing Street për të pritur verdiktin e sovranit. Dita kaloi në tension. Një sondazh i fundit kishte parashikuar se partia e Lancaster do të arriste numrin e deputetëve të saj në parlament pas këtyre zgjedhjeve. Aty nga dreka, Whitehalli galonte nga fjalët për masakër elektorale dhe në prag të mbrëmjes nëse linë e partisë në Millbank u hapen shishet e shampanjes. Megjithatë, Lancaster u shfaq i ngrysur teksa ngjitej në skenën e Royal Festival Hall për të mbajtur fjalimin e fitores. Mes gazetarëve politik, të cilët e pikasen sa ka qëndrimin e tij serioz, ishte edhe Samantha Cook, gazetarja e Daily Telegraphit. Ajo shkroj se kryeministri kishte marrë pamjen e një riu që e di se mandati i tij i dytë nuk do të jetë aq i suksesshëm sa i pari. Por fundja, shtoi ajo me vete, gjithmonë kështu ndodh. Andrallat e Lancasterit nisën me vona të javë, kur ai bëri ndryshimin e kabinetit të stafit personal. Sikundër edhe ishte parashikuar, Jeremy Falloni, tani me antar i parlamentit të Bristolit, u emrua ministër i thesarit, që do të thoshte se njeriu që drejton të Lancasterin, tani do të ishte edhe fqinë i ti në Downing Street. Njeriu që shtypi dikure kishte karakterizuar si zëvëns minister të pashpalur, tani u shfaq hoptazin e Whitehall si kryeministri i radhës. Falloni mblodhi shpejt e shpejt antarët e mbetur të stafit e ti të vjetër në Downing Street, të pakten ata që pranonin endë të punonin me të, dhe përdori pushtetin e ti në parti, për të mbushur vendet kryesore politike me besnikët e tij. Skena për luftën shekspiriane për pushtet ishte gati, shkroi Samantha Cook. Si pasaj, shumë shpejt Falloni do të trokiste në portën e numrit 10 për të kërkuar qelësat e saj. Jeremy Falloni kishte krijuar Lancasterin dhe ajo parashikonte se po ai do ta shkatronte atë. Emri i Madalena Hartit nuk u përmend asnjëherë nga shtypi gjatë periudhës së manovrave politike pas zgjedhjeve. As kur kryetari i partisë vendosi se kishte ardhur koha të zije i vendi i saj. Një nënpunësi së lisë qendrore u kujdes të histe edhe gjërat nga tryeza e saj e punës. Nuk është se kishte shumë çka. Gjithsesi, disa dosje të plurosura, kalendari, stilolapsat, kopse e letrave dhe një kopje e vjetër e librit Krenari dhe Paragjykime, të cilin e shfletonte kur kishte ndonjë qast të lirë. I njëjti nënpunës ja dorëzoi në dorë gjërat e saj kryetarit të partisë, i cili ja dha sekretarës së tij, duke e udhëzuar t'i largonte prej aty me sa më shumë dinjitet të mundej. Kështu u fshin nga selia qendrore edhe gjurmët e fundit të një jete të papërfunduar. Madalena Harti u largua përfundimisht, ose të paktën kështu kujtonin ata. Fillimisht, u dukë sikur ajo kishte kaluar nga një skenë surgjinose jeje në një tjetër. Këtëherë, apartamenti që shërbente si qeli i burgu nuk ishte me pamje nga lumi, si ajnë e shenë Peterburg.
por me pamje nga deti Mezdej dhe ndodhej në Natanja. Administratorit e palatit ju tha se vajza ishte në konvalescencë pas një sëmundje të gjatë, gjë që nuk ishte shumë larg të vërtetës gjithsesi. Për një javë, ajo nuk doli nga apartamenti. Ditët i vriste duke ndenjur kot. Çdo ditë vinte dhe e vizitonte një mjek. Në ditën e 7, kur ajo e pyeti nëse kishte ndonjë shqetësim, ajo i tha se vuante nga mërzia e përjetshme. Më mirë të vdesesh nga mërzia, se sa nga helmi i rosëve, ja priti ai. Nuk jam shumë e sigurt për këtë, ja ktheva ajo me anglisht dhe pastër. Mjeku i dha fjalën se do t'ja përcjellte të shqetësimin e saj autoriteteve më të larta dhe ditën e 8, autoritetet e larta e lejuan të bënte një shëtitje të shkurtër në bregun e ftoft ranur, që shtrihej poshtë pallatit të saj. Ditën tjetër e lanë të shkonte ca me tej, dërsa ditën e 10 shkoi thuajse deri në Tel Aviv, por shoqëruesit i kujtuan se duhej të kthehej, e morën me makinë dhe e kthyen në apartament. Kur hyri atje, gjeti kopjen e pikturës Liçeni Montgeron të varur në murin e dhomës. I mungon të vetëm autografi i pikturit. Ai i telefonoi disa minuta më pas dhe u prezentua si duhej, për herë të parë. Ti je ai Gabriel Aloni që më ndajon. Kam frikë se po, përgjigjaj. Po aja gruaja që më ndihmoi në avion, kush ishte? Do ta marrësh vesh shpejt. Gabrieli dhe Kiara mbërritën në Natanja pas ditën e ditës tjetër, pasi Madalena ishte kthyer nga shëtitja e mëngjesit në plazh. E nxorën për drekë dhe e shëtitën në përrenoja të romake dhe ato të kryshtareve pastaj shkuan në breg pran Libanit për të parë shpellat detare të Rosh Hanikras. Prej atje vazhduan me në lindje për gjatë kufirit, kaluan qytetet e vogla të boshatisura pas luftës e fundit me Hezbollahun dhe me pas mbërritën në Kiryat Shmona. Gabrieli kishte rezervuar dy dhoma në hotelin e një kooperative të vjetër. Dhoma e Madalenës kishte një pamje të këndshme të Upper Galilei. Një punonjë sigurimi i byros e kaloi natën jashtë derës së saj, ndërsa një tjetër i ulu në kopsht. Mëngjesin tjetër, pasi hëngrën mëngjes në restorantin e kooperativës, u nisën për në Golan Heights. Atje i prisnin forcat ushtarake izraelite. Ndërta ishte edhe një kolonel i ri, i cili ishoj në një vend për gjatë kufirit sirian, ku mund të shikoje pozicionet e forcave rebele. Pastaj bën një vizit të shkurtër në kështjelen Nimrod, bastionin e lasht e kryshtarve me pamje nga rafshnalte e Galileut, para se të kalonin në qytetin e lasht hebraik të Safedit. Atje drekuan në shtëpinë një gruaja me emrin Ziona Levin. Paçka se Gabrieli e quan të teto, a ishte një nga njerëzit më të afër të ti. Nuk u habit as pak, kur a ju dha në derë i shoqëruar nga një vajzë bukur, të cilën gjithë bota e dinte për të vdekur. Ajo e dinte se Gabrieli e kishte zakon të kthehej në Izrael me objektet e humbura. Si të shkon puna, e pyeti ajo teksa pinin kafe në kopshtin e ndriçuar nga dielli. Më mirë nuk ka ku të shkoj, ja ktheu Gabrieli, duke hedhur syt nga Madalena. E kisha fjalën për punën artistike, Gabriel. Sa po përfundova restaurimin e një punimi fantastik të Bassanos. Duhet i kushtosh me shumë rëndësi punës, i tha ajo me qërtim. Po, ja ktheu ai vragullt, dhe të zonia nuk e ngacmoj me. Pas i mbaruan kafin, ajo i qoj në studio që të shinin pikturat e saj të reja. Pastaj, me kërkesën e Gabrielit, hapi dhomën magazin. Në të kishte qindra piktura dhe skicat e nënës e Gabrielit, përfshi edhe disa ku paraqitej një burr i gjatë me uniformën e esesave. Si kur të kisha them ti digje këto, i thaj. Po, thot Ziona, por nuk i dogja dot. Kush është ai? Pyeti Madalena, pa jo hequr sy pikturave. Ai quhet Erik Radek, u përgjigj Gabrieli. Ka drejtuar një program të fshet nazist të quajtur Aksioni 1005. Qëllimi i tij ishte të fshitë të gjitha provat për ekzistencën e Holokaustit. Përse e ka piktuar atë në najote? Sepse ai përpak e vrau në marshimin e vdekjes në Auschwitz në janar të vitit 1945. Madalena ngriti njërën vetull me mosbesim. Ti po flet për Radekun që u kap në Vjen para disa vitesh dhe u sol për gjykim në Izrael, pyetja ajo. Që ta dish, ja ktheu Gabrieli, Erik Radeku erdhi me dëshirë në Izrael. Po, tha Madalena me dyshim. Ashtu si me rëmbyen mua kriminelet Marsejes. Ditën tjetër shkuan në Eilat.
Byroja kishte marr atje një vilë të madhe me qira, jo shumë larg kufirit me Jordanin. Madalena i kalonte ditët duke marr rreze dielli pranë pishinës ose duke rilexuar një roman të letërsisë klasike angleze. Gabrieli kuptoi se ajo po përgatiste veten për të rikthyer në vendin që në të vërtetë nuk ishte adheu i saj. Ajo ishte një njeri pa komb, mendoj ai. Nuk ishte një njeri i vërtet. Për të disaten herë mendoj se ndoshta ishte më mirë që ajo të jetonte në Izrael sesa në Mbretërinë e Bashkuar. Këtë pyetje ja bëri edhe asaj ditën e fundit të qëndrimit të saj në jug. Ishin ulur në majet të një shkëmbi në Negev dhe po kundronin diellin teksa të rihiqej në djerinat të Sinait. Po me të ndën, ja ktheu ajo, por ky vend nuk është shtëpia ime. Të qëndroj këtu do të ishte njësoj sikur të qëndroja në Rusi. Do të ndihesha e huaj. Do të jetë vështirë, Madalena. Më e vështirë nga se mendon ti. Britanikët do të shtrydhin derisa të sigurohen për besnikrinë tënde. Pastaj do të mbyllin në ndonjë vend ku mos të dëgjojnë dot rusët. Nuk është se ti do të shkosh në Angli dhe do të i rikthehesh jetës më parshme atje. Atje nuk do ta kesh më kurrë. Kurrë, përsëriti ai. Do të ndihesh shumë keq. E di, tha ajo si e përhumbur. Në të vërtetë, ajo as që ja ka idenë, mendoj Gabrieli. Por ndoshta më mirë kështu. Dielli dukej ende në horizont. Ajri i shkretëtirës uftoh papritur dhe ajo u drodh. Do të kthehemi, e pyetaj. Jo, rrim edhe pak, tha ajo. Ai huçi xhaketën dhe ja hodhi asaj supeve. Tani do të të them diçka që ndoshta nuk duhej ta thosh, ai thaj. Së shpejti, unë do të bëhem drejtor i shërbimit sekret Izraelit. Urime. Në fakt, më mirë do të ishte të më thoshe ngushëllime, ja ktheu Gabrieli. Por ta thash që ta dish se kështu do të mund të kujdesem për ty. Do të të jap një shtëpi të rrahshme, një familje. Jo se është ndonjë familje e rregullt, shtoj aty për aty. Por është e vetmja që kam. Ne do të të japim një atdhe, një shtëpi. Këtë bëjmë ne në Izrael. U japim njerëzve një shtëpi. Po unë e kam shtëpin, tha ajo dhe ra në heshtje. Dielli tashme nuk dukej më dhe ajo humbi në errësirë. Mosik, i tha Gabrieli, qëndro këtu me ne. Nuk mundem, ja ktheu ajo. Unë jam Madalena, jam një vajzë angleze. Të nesërmen, ishte mbrëmja gala e hapjes e ekspozites kolonat e Solomonit në Muzeun e Izraelit në Jeruzalem. Dër të praneshmet ishin presidenti, kryeministri, shumë deputet, shkrimtar dhe artist. Mes atyre që mbajtin fjalën në hollin e ri të ekspozites, ishte edhe Kiara. Ajo natyrisht që nuk e përmendi faktin se ato kolona i kishte zbuluar i shoqi i saj, oficeri legendar i shërbimit sekret Izraelit, dhe as që vajza brune bukurushe, që ishte ullur në kratë ti, ishte një vajzë angleze që e dinin për të vdekur dhe se quhej Madalena Hart. Atë ndenjen vetëm pak minuta në koktejin pas fjalimit dhe pastaj ran mes përmes Jeruzalemit për të mbërritur në një restorant të qetë në zonën e vjetër të Akademisë e Arteve Bazalel. Pastaj teksa po esnin në rrugën Ben Jahuda, Gabrieli e pyeti sërisht Madalenën nëse kishte dëshirë të jetonte në Izrael, por përgjigja e saj nuk ndryshoi. Ajo e kaloi natën e saj të fundit në Izrael, në dhomën bosh të apartamentit të Gabrielit në rrugën Arkis, në atë dhomë që ai dhe Kiara e quanin dhoma e fëmijëve. Mëngjesin tjetër, që herët, u nisën për në aeroportin Ben Gurion dhe morën avionin për në Londër. Pjesa 59. Londër. Gabrieli e kishte vrar mendjen për disa ditë nëse duaj të njofton të Graham Seymourin se do t'i kthente një dezertore të pazakon të Rusis. Në fund, vendosi të mëse njofton të më shumë për arsye personale se sa operative. Thjesht, donë të t'ja bënd të surpriz. Si rezultat, skuadra që e priti në aeroportin Heathrow atë paradite përbej kryesisht nga oficer dhe jo antar të MI5. Ata i morën Gabrielin dhe Madalenën në fshëtsinë për aeroport dhe i nisën me ngut në një apartament të sigurt në Pimlico. Pastaj Gabrieli i telefonoi Seymourit në zyren e tij dhe i tha se kishte ardhur prap me surpriza në Mbretërinë e Bashkuar. Me habite, i tha Seymour i thot. Surprizat nuk kanë mbaruar, Graham. Ku je? Gabrieli ja dha adresën. Seymour kishte takim me një delegacion të shërbimit sekret australian.
të cilin nuk mund ta shtynte. Kështu që kaloi një orë para se makina e tij të shfaqej në rrugën jashtë pallatit ku vendos Gabrieli dhe Madalina. Kur hyri brenda, Sej mori pa vetëm Gabrielin të ullu në dhomen e ndenjes. Mbi tavolinën e mesit, ndodhej një kompjuter notebook, i hapur të cilin Gabrieli e përdori për të vendosur videon e refimit të Pavel Zhirovit. Në të, Zhirovi refeu me katet e shumta të kompanisë naftës dhe gazit Volgatek, e cila ishte në pronësi të Kremlinit. Kur mbaroi transmetimi, Sej mori kishte ngrirë në vend. Ari Shamroni do të me jep të piket maksimale për këtë, mendoj Gabrieli. Në shërbimet sekrete, ashtu si edhe në jetën e përditshme, do njerë është më mirë të mos i dish sa gjërë. Ky është ai që kishte drekuar me Madalene në Korsik, pyeti me në fund Sej mori, pa e ecur sytë ekranit e kompjuterit. Gabrieli po e me kokë nga dalë. Ti me the ta gjeja dhe unë ta gjeta, i thaj. Që ka ndodhur fëtyrës e ti? I tha Mikailit diçka të pavend, andaj. Ku është ai tani? Nuk është me, ja ktheu Gabrieli. Çfarë do të thuash me nuk është me? Shprehja e qartë në fytyrën e Gabrielit e bëri Sejmurin të kuptonte se Pavel Zhirovi kishte ikur për të mos u kthyer më. E din ruset këtë, pyeti ai? Ende jo. Kur do ta mësojnë? Ande nga pranvera besoj. Kush e vrau? Kjo është histori tjetër dhe do të ta tregoj një ditë tjetër. Gabrieli hoqi diskun nga kompjuteri dhe ja zgjati Sejmurit. Ai e mori duke marrë frymë nga dalë, a thua se po përpiqej të mbante në kontrol tensionin e gjakut. Dëgjo Gabriel, unë kam vite në këtë punë, fulja ime në fund, dhe mund të them me plot gojë se ajo video është me ketë se një bomë me sahat. Graham, pritë se nuk e parë ende asgjë. Nuk e dini se e ke marrë vesh, tha Sej mori, si kur të mos e kishte dëgjuar para lajmërimin e Gabrielit, por se fundi, këtu u zhvilluan zgjedhjet. Jonathan Lancasteri sa po shënë një nga fiturët më të thella në historinë britanisë. Jeremy Falloni u emrua minister i thesarit. Post që nuk do ta gëzoj edhe për shumë kohë, ja priti Gabrieli. Sej mori nuk foli. Graham, mos me thua që Kinderman ta lejë është ja hedhë paq. Jo, por kam frikë se ka për të shkuar gjaku deri në gjumë. Ti e di që kështu ndodhë gjithmonë. Por po shpresoja që të mos përkatësha vet nga i gjakë, pa ai dhe ra në heshje të rëndë. Graham, mos vol ki ndonje gjë për të më thënë? Kryeministri sapo me ka thënë se do të më promovoj, tha ai pasi nguroi një herë. Çfarë pozicioni të ka ofruar? Një nga ato që nuk mund të refuzohen. Drejtori i përgjithshëm? Sej mori po ai me kokë. Por ju i jem I-5, shtoj në qast. Ki parasyve kreu në shërbimit sekret të madhërisë së saj. Ne të dy do të asundojmë botën, në fshetësi pa dyshim. Gjithnjë nëse ti nuk rrezon qeverinë e Lancasterit. Pikërisht ja ktheu Sej mori. Nëse e bëj këtë, me gjas zhduka me dhun nga foqja e dheut bashkë me ata. Aty ai e uli zërin dhe shtoi. Unë them se një njeri si ti i duhet gjithnjë një miku si unë. Ne nuk gjendemi lehtë ditët e sotme. Por nuk mund të lejosh që një kompani nafte e KGB-s të nxjerrë naftë në ujrat tuaja detare. Kjo do të ishte një shkelje e rëndë detyrës, pranoi Sej mori. Gjithashtu, nuk mund të lejosh që një agent i paguar i Kremlinit të vazhdoj të shërbej si minister. Për ndryshe, shtoj Gabrieli, nesër ai do të bëhet edhe kryeminister. Me dridhet trupi, vetëm kur e mendoj këtë. Atëherë, duhet ta shkatrosh atë njeri Gram. Po deshe e bëjon në vendin tënd. Sej mori heshti një qast, pastaj tha. Pse do ta bëje ti? Për të kërkuar një nderë më pas. Po Lancaster? Ai është fajtor vetëm për tradhti bashkëshortore. Me siguri që populli anglisë do t'a falë, sidomos pasi të mësojnë se Jeremy Falloni ka 5 milion euro në një llogari bankare në Zvicër, tha Gabrieli. Heshti pak dhe pastaj shtoi. Pastaj kam edhe diçka tjetër që nuk ta kam treguar ende. Çfarë është? Gabrieli vuri buzën e gaz dhe u ngrit në këmbë. Hyri në dhomën e gjumit, prej nga u kthye një çast më pas me një bukuroshë në krah. Ajo i kishte flokët të zinë pis, dhe lekura e saj dikur e zbet, kishte marrë në gjyrë guri nga djeli i kuq. Sej mori unë grit në këmbë si një zëtri i vërtit dhe i zgjati dorën buzagas. Gjatë kësaj kohë, fytyra i mori një shprehje të çuditshme. Pastaj e kuptoj, hodhi syt nga Gabrieli dhe përshpëriti. O zoti madh,
Ajo e i tregoj se emurit nga filimit e njëjtjen histori që i kishte thënë edhe Gabrielit atë pas ditët e acarët në Shën Peterburg, në kupullën e katedrales Shënisok. Pastaj shkurt dhe me qëtësi, i tha se donte të dezertonte në mbretërinë e bashkuar dhe nëse ishte e mundër, t'i riktheje jetës e dikurshme. Si zëvendës drejtor i MI5, Graham Seymoury nuk ishte autoritet për t'i dhenë statusin e dezertores, një agjente i ruse. I vetmi që mund t'a bënte këtë, ishte ish i dashuri i Madalenës, Jonathan Lancasteri. Për këtë arsye, në orën 2:01 po asaj dite, Seymoury u paraqet pa lajmëruar në numrin 10 dhe kërkoj të takuaj vetëm për vetëm me kryeministrin. Si për rastësi, takimi u zhvillua në studion e ti, atje poshtë shkëlqimit të baroneshës Thatcher. Seymoury i tha kryeministrit gjithçka që kishte mësuar. Si presidenti i Rusisë, kishte urdhëruar Volgatekun të përdorte çdo mjet të mundshëm për të arritur të siguronte licencën për të nxjerrë naftë në detin e Veriut. Se Jeremy Falloni, krahu i gjatë dhe njeriu më i besuar i tij, e kishte tradhuar për 5 milion euro dhe se Madalena Harti, ish e dashura e tij, ishte një agjente ruse, ishte gjallë dhe shëndoshe mirë dhe kërkonte azil në Britani. Donë se u trondit sa më s'ka, Lancaster nuk hezitoj të përgjigjej. Falloni duhej të shkarkuaj. Madalena do të fiton të azilin dhe le të bëj ishte bëj me pas. A i kishte vetëm një kërkes, që t'ja thoshte vetë të gjitha këtu bashurtës e ti. Te isha në vendin tuaj, nuk do të prisja gjatë për këtë kryeminister, i tha Seymoury. Lancaster zhati dorën nga dal për ta marrë telefonin. Seymoury u ngrit në këmbë dhe doli nga studio qetësisht. Tani mbetej vetëm të zgjidhej gazetari ose gazetarja që do ta kishte luksin e ekskluzivitetit e këtij lajmi historik për politikën e Britanisë. Seymoury sugjeroi Tony Richmondin e Timesit ose Sue Gibsonin e Independent, por Gabriel nuk pranoi. I tha se i kishte dhënë fjalën dikujt dhe duhej ta mbante. Bëri një telefonon nga celulari i tij. Nga ana tjetër, i doli sekretaria telefonike dhe ai la një mesazh të shkurtër. Ajo i telefonoi vetëm një qast me pas. E lan të takuoshin në orën 4 të asaj pas diteje në lokalin Cafe Nero. Këtëherë mos eja me vënis taj. Për habin e Graham Seymourit, Gabriele dhe Madalena ngullin këm të benin edhe një shëtikje të fundit së bashku. Unisin për gjatë Milbankut të rrahur nga një erë e azdisur, kaluan Victoria Tower Gardens, Westminster Abbey dhe parlamentin dhe në orën 4 pa 5 hynë në lokal. Gabrieli porositi kafe turke, ndërsa Madalena qaj e shilë të shëqëruar me biskota. Nxori një pasqyrë nga çanta dhe u pa në të. Si dukëm, e pyeti. Si izraelite, duhet ta marrë si kompliment këtë? Hiqat, i tha Gabrieli. Ajo bëri si i than, pastaj hodhi sytë nga dritarja dhe pa turmat e njerëzve që leviznin për gjatë këmsores në rrugën Bridge. Sikur nuk i ka parë ndonjëherë, ose nuk ka për t'i parë me kur, mendoj Gabrieli dhe hodhi sytë në për lokal. Askush nuk e njohuat, përfundja përse duhej ta njenin. Ajo kishte vdekur dhe prej në oborrin e një kishe në Basildon, një qytet pa shpirt për një vajzë pa emër dhe pa një të kaluar. Nuk e përse e bën këtë, i thaj. Përse jo? Sepse kam materialet e mjaftueshme dhe pa dëshmin tënde. Kam video në Zhirovit. Kremlini mund ta mohoj Zhirovin për mua jo. Përgjigja jo pa i hequr syt nga dritarja. Shiko me vëmendje, tha Gabrieli, sepse nëse e qënë deri në fund këtë që ke nisur, do të kaloj shumë ku pa e parë me sy Londrën. Ku mendon se do të me qojnë? Në ndonjë vend në mes të hiqit, ma do mendja. Ndoshta në ndonjë bazë ushtarake, deri sa të qetësohen ujrat. Nuk t'inglon shumë të nduese, apo jo? Ke gjithmonë mundësin të kthejesh me mua në Izrael. Ajo nuk u përgjigjë. Gabrieli zati dorën për te tavolinës dhe kapi të sajen që dri dhe i let. Kam një shtëpiz në Cranwell, i tha ai qetësisht. Nuk është ndonjë qytet kush e di, por është buzdeti. Mund të qëndrosh atje nëse do. Ka pamje nga deti shtëpia, pyeti ajo. Ja. Ka një pamje parallore, u përgjigjaj. Atëre mund të më pëlqej, tha ajo dhe vuri buzën në gaz. Te rrugës Big Beni shënoi orën 4. U vonua ajo, tha Gabrieli me mosbesim. Nuk mundem ta besoj që u vënua. Ajo e ka zakon të vënuat, tha Madalena. Me qëra fjala, ti i kishe bërë shumë përshtypje. Nuk është e vetmja.
Madalena qeshi edhe vet me atë që tha dhe piu pak çaj. Gabrieli pa orën e dorës dhe qeshi. Pastaj e ngriti kokën në kohën për të parë Samantha Cookun që hyri me nxitim. Ajo u gjend sa kaq në tavolinën e tyre, thuajse pa frymë. Pa një qast nga Gabrieli, para se të hidhte syt nga bukuroshja brune, e ulur për balti, të shastisej e të përshpëriste. O Zoti Madh, të të porosisim do një gjë për të pirë, e pyeti Madalena me theksin e saj britanik. Në fakt, mezi arriti të flasë Samantha Cook, unë them të ecim pak, më mirë. Pjesa 60. Londër. 13 orë më pas, një funksionar i ri i Downing Street dorëzoi një tufë me gazeta në derën e një shtëpie me tulla të kuqe në zonën Hampstead të Londrës. Ajo shtëpi i përkiste Simon Hughit, zëdhënësit e shtypit e kryeministrit Jonathan Lancaster. Zhurma e hedhjes së tufës me gazeta para derës së shtëpisë e zuan nga një gjumë i thellë i pazakontë. Kishte pa një ëndër një incident të femiris, kur një nga të fortët e shkollës e kishte gjuajtur me grusht dhe ja kishte nxirë syrin. Një farsoj, ajo ëndër mund të konsiderohej si një përmirësim i lehtë nga nota e kaluar, kur kishte parë në ëndër sikur e kishin shyer ujqërit, apo para dy netesh, kur kishte parë në ëndër sikur i ishte turur keqës një luzm grerzash. Diçka po i ngjante dhe nuk po e merrte dot vesh. Pavarësisht nga triumfi i Lancasterit në sondazhe, Simonin e kishte kapluar një ndjesi plokështie krejtësisht e pazakontë, ndryshe nga gjithçka tjetër që kishte përjetuar, që kur kishte shkuar në Downing Street. Ishte i bindur se kjo heshtje e shtypit ishte një iluzion. Ishte i bindur se do të çaj korja e tokës dhe do të ndodhte një katastrofë. Me këto përshtjellime, Simoni u ngrit sërbes nga shtrati dhe hapi derën e shtëpisë atë mëngjes të ftohtë londinez. Kur ulte merrte tufën me gazete, jev një spazm që i kujtoj dëmën që i kishte shkaktuar puna në shëndetin e ti. Mori gazetat në kuzhin, ku zhurma e makinerisë e kafes i kujtoj se ciklit e ti po i vind të fundi. Pasi mbushi një filxhan plot me kafe dhe shkum të bardh, hoqi mbështjellsen dhe nxori gazetat. Si zakonisht, në krye ishte gazeta ku Simoni kishte punuar fillimisht, The Times. I hodhi një sy shpejt e shpejt, dhe pasi nuk vuri i ndonjë artikull me interes, kaloi te The Guardian. Me pas ishte The Independent, dhe në fund Daily Telegraph. O, mos, thaj në nëzë, mos. Fillimisht, shtypi britanik nuk dinte se qemër t'i vinin asaj ngjarje. Tentuan ta titullonin Qeshtja e Madalena Hartit, por dukej si titull shumë i ngushtë. Kështu ishte titulluar edhe fiaskoja e Fallonit, e cila qarkulloi për vetëm disa orë, po ashtu edhe lidhja e Kremlinit, e cila arriti të rëmbente vetëm një mbulim të shkurt nga stacioni televiziv ITV. Aty nga paraditja, BBC-a vendosi të delte me titullin Qeshtja e Downing Street, një titull i thotë, por që përfshinte shumë e kate. Nuk kaloi shumë dhe ngjarja u shfaq në të gjitha mediat dhe kështu plasi skandali. Gjatë pjesës më të madhe të asaj dite, njeriu në qendër të çështjes, kryeministri Jonathan Lancaster, çuditërisht ndenjë në heshtje. Më në fund, në orën 6 të mbrëmjes, dera e zeze numrit 10 u hap dhe Lancaster doli i vetëm për t'u përballur me kombin e tij. Toni i zërit ishte mbushur me keqardhje, por ai u shfaq i qetë dhe i patundur. Pranoi se kishin pasur një lidhje të shkurtë dhe të pa vend me një vajzë të re që kishte punuar në partinë e tij. Pranoi edhe se kishte përdorur agjentët e një shërbimi sekret të huaj për gjetjen e saj, dhe që nuk ishte bërë mirë që kishte vepruar pa vend në DNI autoritetet britanike për kace, dhe gjithashtu që kishte paguar 10 milion euro haraç. Megjithatë, këmbguli se nuk ishte dyshuar kur se ajo vajzë ishte agjente ruse. Asqish dukja e saj kishte qenë pjesë e një komplotit e mirëmenduar nga një kompani energjetike në pronësitë e Kremlinit për të marrë licencën për të nxjerrë naftë në detin e Veriut. Ai tha se ja kishte dhënë Volgatekut atë licencë me sugjerimin e kreut të tij të djathtë prej shumë vitesh dhe kreut të stafit të tij Jeremy Fallonit. Ajo marrveshje, theksoi ai, tani nuk mund të ishte më e vlefshme. Falloni u tregua i mençur dhe e lëshoi me shkrim deklaratën e tij të parë, sepse edhe tani që ishte në kohën e tij të ardhmë, ai dukej si një njeri fajtor për diçka.
ai pranoj se kishte ndihmuar kryeministin të përballej me pasojat e sjelljes së tij të pakujdesshme, por mohoi në mënyrë kategorike të kishte marrë rishfet nga ndonjë njeri që kishte lidhje me kompaninë e naftës dhe të gazit Volgatek. Gazetarët mbajten shënim gjithçka të shprehur prej tij. Ata thanë se ishte e qartë se Jeremy Falloni mendonte se Lancaster nuk do t'i mbijetën të kësaj stuhije dhe do t'a humbis të qeverin. Gjithashtu, thanë se kjo do të ishte një luft për mbijetis, ndoshta edhe një luft për vdekje. Deklarata e radhës nuk e erdhi në Londër, po në Moskë, ku presidenti rus i quajti hamendësime kundër Kremlinit dhe kompanisë tij energjetike një gënjeshtër perëndimore dashakeqe, duke lënë të nënkuptuaj qartë azi se kjo çështje do të merrte për masa geopolitike. Ai akuzoi shërbimin sekret britanik për zhdukjen e Pavel Zhirovit, njeriu mbi bazën e fjalëve të cilit ngriheshin të gjitha ato hamendësime. Pastaj pa dhënë asnjë fakt, ai tha se Viktor Orlovi, oligarku rus i naftës që banonte në Mbretërinë e Bashkuar, kishte gisht në këtë çështje. Orlovi lëshoi një deklaratë fort kundërshtuese nga zyrat e tij në Mayfair, ku e quante presidentin rus një gënjeshtar të pandrejshëm dhe një kleptokrat, i cili me në fund e nxori fytyrën e tij të vërtet. Por kush ishte operativi misterioz i shërbimit të huaj sekret që kishte përdorur Lancasteri për të gjetur Madalena Hardin pas zhdukjes së saj në Korsikë? Lancasteri u shpresë për arsyet e sigurisë kombëtare, nuk do ta bënte me dije emrin e tij. As Jeremy Falloni nuk hodhi dritë mbi atë çështje. Fillimisht spekulimet u hodhën mbi amerikanët, pasi dijej se Lancaster e kishte lidhje shumë të afërta me ta. Por ky spekulim ra poshtë, sa po The Times të raportoj se operativi i shërbimit sekret Izraelit me emrin Gabriel Alon, që parë të shkonte në dy raste në Downing Street gjatë periudhës në fjalë. Me pas, The Daily Mail raportoj se një deputet i njohur i kishte parë Gabriel Alonin të pinte kafe me një vajzë të re në lokalin Cafe Nero një pas dite para se të plaste skandali. Artikulli i Daily Mail nuk u marrë seriosisht me pretendimin se i madhi Gabriel Alon nuk do të ishte aq budala sa të delte hapur në një kafenete një orë londinize, por artikulli i The Times nuk mund të kundërshtuaj kaq lehtë. Ndryshe nga sa vepronte zakonisht, byroja lëshoi një deklaratë të ashpër, me anë të së cilës i hidhte poshtë dy artikuj. Shtypi britanik këtë quajti si deklaratën që në të vërtit vuloste përfshirjen e Gabriel Alonit në çështjen e fjalë. Pastaj skandali kaloi një cikël të parashikuar deklaratash, kundër deklaratash dhe luftës së hapur politike. Lideri i opozitës shprehu neverinë e tij ndaj gjithë kësaj dhe kërkoi dorëheqjen e Lancasterit. Edhe Jeremy Falloni dukej se e kishte kaluar stuhinë. Fundja fundit nuk kishte asnjë provë që ai kishte marrë rishfet nga Volgateku përveç fjalës së një ekzekutivi të kompanisë së naftës, të cilin duke i sikur e kishte përpirë dheu. Ndoshta gjithçka do të çmbyllur me kaq. Marrëdhënia Lancaster Fallon do të ishte dëmtuar shumë, por jo përgjithmonë, nëse në Daily Telegraph nuk do të ishte shfaqur artikulli i këmbshëm të cilin Simoni e lexoi atë martën të 2 janari. Në faqen e parë të gazetës, pra një artikulli nga gazetarja Samantha Cook, ishte një fotografi e Jeremy Fallonit duke hyrë në një bank të vogël private në Cyri. Disa orë më pas, Lancaster doli prapi vetëm nga dera e zeze famshme e numrit 10 në Downing Street, këtë herë për të bërë të ditur shkarkimi nga detyrat e ministrit të thesarit. Pas disa minutash, Scotland Yard u shpre se Falloni do të hetoj për rëshfet dhe mashtrim. Falloni deklaroj edhe njerë se ishte i pafajshëm. Asnjë në Whitehall nuk e besoj. Ai u largua për herë të fundit nga Downing Street atë pas dite dhe u kthye në apartamentin e tij të beqarit në Notting Hill, që dukej se ishte i rrethuar nga të gjithë gazetarët dhe kamermanët e Londrës. Nuk u mor vesh ndonjëherë se si ai arriti të shmangte ata, por një kamerë televizione CCTV shfaqi imazhin e fytyrës së tij në orën 2:23 të mëngjesit, teksa ende i nëpër një rrugë boshe të Park Lane me një litar në qafë. Litarin e kishte lidhur në një mënyrë që i kishte mësuar i ati dhe ishte varur në një nga shtyllat elektrike në qendër të urës Westminster. Askush nuk e kishte parë Fallonin, teksa përpelitej në majet të shtyllës dhe ai ndenjej atje gjithë natën, derisa më në fund
Dielli shkelqeu mbi trupin e tij që lekundej ngadalë. Kjo vërtetonte me Semiri një proverb të vjetër korsikone: kush jeton si imoral, vdes si imoral. Pjesa 61. Korsik. Por cili ishte burimi i asaj dresh fotografie që e qoj Jeremy Fallonin nga zyra e ti drejte në shtyllën e urës Westminster? Kjo ishte pyetja që do të mbizotronte në qarqet politike britanike për muaj të tërë. Por në ishullin e maqgjepsur kë e pati zanafillën skandali, vetëm disa verior të sofistikuar e vranë mendjen për të. Disa prej tyre bën fotografi në restorantin Le Palmier duke pozuar si Madalena dhe Pavel Girovi në pasditën e drekës që do të vulëste fatin e tyre. Por pjesa më e madhe e banorëve të ishullit bënin çbënin dhe harruan rolin e vogël që kishin luajtur në vdekjen e një shtetari të lartë britanik. Me mbërritjen e dimrit, korsikanët ju kthyen jetës e tyre të përditshme. Nisën të dëgjnin makja për të ngruar, u tundnin në gishtin të panjohurve për të larguar syrin e keq. Kur kishin ndonjë hallë të madh, i kërkonin ndihmë don Anton Orsatit, i cili jetonte në një lugin të izoluar pranë bregut jug perëndimor. Në një pasdite me erë, në mes të shkurtit, teksa qëndronte i ulur në tavolinën prej druri Lisi në studion e tij të madhe, ai mori një telefonat të pazakontë. Njeriu në anën tjetër të telefonit nuk donte ta heqte qafën ndonjë, gjë që nuk e habiti as pak Donin, sepse ai nuk kishte nevojë për ndihmë për të hequr qafën ndonjë. Në fakt, ai donte një vilë ku të qëndronte disa javë në qetësime të shoqen. Vila duhej të ishte në një vend ku nuk e njihte askush dhe ku nuk do të kishte nevojë për trupruaja. Doni pa dyshim që e kishte zgjidhjen për këtë, por kishte një problem. Për të shkuar në atë vend, kishte vetëm një rrugë, e cila kalonte afër tre ullinjeve të moçëm, dhe aty shpesh kishte qef të qëndronte krye lart një dhi plak. Nuk mund të besoj ndonjë aksident tragjik para se të vim ne ajo? E pyeti burri në anën tjetër të recepturit. Me vjen keq, ja ktheu Don Orsati, por këtu në Korsik disa gjëra nuk mund të ndryshuan. Ata mberreten në ishull 3 ditë më pas, pasi fluturuan nga Tel Avivi në Paris dhe nga Parisi në Ajaccio. Don Orsati u kishte dërguar një makinë aeroport, një Peugeot sedan akull të ri, të cilën Gabrieli e ngau fureshën përmes jugut të shkretë korsikan, fillimisht rrugës e bregut e me pas në luginat që gëlonin nga makja. Kur mbërritën të tre ullinjet e moqëm, dhia u ngrit krye lart nga vendi ku po qëndronte dhe u zuri rrugën. Megjithatë, u bë më njëherë me njën kur Kiara i përshpëriti diçka ëmbël të veshit. Çfarë i the? Pyeti Gabrieli kur i morën rrugën. I thash se ishe penduar, që ishe sjell keq me të. Kush të tha ty që jam penduar? Ajo më ngacmoi vetë para. Zemër, ajo është vetëm një dhi. Ajo është terroriste. Nuk e di si do ta drejtosh ti byron, ku nuk bën dot për vete asnjë dhi. Kjo është fjalë me vend, tha ai ngrysur. Vila ndodhej afro 2 kilometra pas vendit ku qëndronte dhia. Ishte e vogël dhe e mobiluar thjesht. Dyshemet i kishte të shtruara me gur gëlqëror dhe tarracën me granit. Mëngjeseve o borin mbushej me hala pishe. Por pas diteve, gurët e saj shkelqenin nga rrezet e diellit. Ditët ishin të fresta dhe të binte shpirti rehat. Natën era fishkëllente mes degeve të pishave. Ata pinin verë të kuqe korsikane pranë zjarrit dhe kundronin për kundjen e lehtë të pemëve. Zjarri kishte ngjyrë blu në të gjelbër, prej drurit e makjas dhe lëshonte aromë rozmarine dhe trumze. Gabrieli dhe Kiara e ndjen shpejt aromën e tyre. Punë nuk kishin, kështu që flinin deri para ditë vonë. Kafin e mëngjesit e pinin në sheshin e fshatit. Për drek, hanin peshk buzdetit. Pas dite, nëse bënte ngrat, merrnin rreze diellin e tarracën prej graniti dhe nëse ishte shumë freskët, mbylleshin në dhomën e gjumit dhe bënin dashuri deri sa raskapiteshin dhe i zinte gjumi. Shamroni kishte lënë 10 mesazhe ku ankohej se ai nuk i kthente përgjigje. Por Gabrielin kjo e argëtonte dhe vazhdonte ta injoronte. Pas një viti ai do të ishte aq i mbytur në punë, duke mbrojtur Izraelin nga ata që donin ta shkatronin, saqë për momentin nuk donte t'ia dinte për askënd, veç Kiarës, diellit, detit dhe aromës së pishave dhe të makjes. Gjatë ditëve të para ata shmangën leximin e gazetave, internetin dhe nuk e ndezën fare televizorin. Por dal nga dal,
Gabrieli u rilidh me botën problematike, pjeset të cilës do të bëhej shumë shpejt. Kreu i Agjencisë Armeve Nukleare Britanike, parashikonte se Irani do të kthehej në fuqi nukleare brenda viti. Ditën tjetër, pa një raport ku thuaj se regjimi sirian i kishte quar armë kimike Hezbollahut, dërsa një ditë më pas, mësoj se vëllai musliman, që tani më sundon të Egjiptin, ishte regjistruar duke folur për një luftë të re me Izraelin. Lajmi i vetëm i mirë që pa më në fund ishte se në Londër, Jonathan Lancasteri, pasi i kishte mbijetuar çështjes së Downing Streetit, kishte emruar Graham Seymourin shef të MI6. Gabrieli telefonoi atij atë mbrëmje për ta uruar, por qëllimi i vërtet ishte që ta pyeste për Madalenën. "Është më mirë nga se e prisja," i tha Seymouri. "Ku ndodhet?" Një mik i saj i kishte ofruar një shtëpi zbuzdeti. "Vërtet? Është pak e habitshme," tha Seymouri. "Por menduam që kjo nuk përbën të problem. Mos ja kthe shpinën asaj vajze, Graham. Severëja i ka duart e gjata." Pikërisht për shkak të duarve të gjata të Severës, Gabrieli dhe Kiara kishin vendosur të mos binin shumë në syne ishull. Rall dilin nga vila pasi erësoj, dhe disa herë gjatë natës Gabrieli dilte në taras dhe dëgjonte çdo zhurmë nga lugina. Një javë pas mbërritjes së tyre atje, dëgjoi zhurmën e një urte një Renaulti, e një qast me pas, po të ndezeshin dritat për herë të parë në vilën e Kellerit. Ai priti deri pas ditën e nesëmre për t'ja bërë atje pa e njoftuar. Kellere kishte veshur një palë pantolona të bardhë të gjerë dhe pullover të bardhë. Ai hapi një shishe vere Sankër, të cilën e pin jashtë në nrezën e diellit. Sankër pas dite, verë të kuqe korsikane në mbrëmje. Gabrieli mendoi se do të mësuaj keq me këto, por tani më nuk kishte më kthim pas. Populli i tij kishte nevojë për të. Kishte takim me historinë. Ajo vepër e Cezenës ka nevojë për një dorë pune, ja ktheu ai Kellerit. "Përse nuk ma sjell ta rregulloj me që jam këtu? Mua ajo vepër më pëlqen ashtu siç është." Pastaj shtoi Kelleri. "Ti ke ardhur për të pushuar dhe jo për të punuar. Ti nuk ke nevojë?" "Përse? Që të punosh pra," u përgjigj Gabrieli. Kelleri nuk foli. "Ku ishe, Christopher?" "Në një udhtim pune." "Përvaj ulirja apo për gjak?" Kur Kelleri ngriti njërën vetull për të tërguar se bëhej fjalë për atë të dytën, Gabrieli tundi kokën qërtuashëm. "E po, parat nuk vin duke kënduar," i tha Kelleri qetësisht. "Ti e di që ka dhe mënyrat e tjera për të bërë para. Por jo kur quash Christopher Keller dhe të gjithë të din të vdekur." Gabrieli pio dhe pak nga vera e ti. "Unë nuk të përfshiva në skuadër sepse kisha nevoj për ndimin tënde," i tha i pas pak. "E bëra që të tregoja se jeta nuk është vetëm të vrasësh njerëz për para. Mos doje të me restauroje edhe mua, këtë po thua." "Kjo me vjen instiktivisht." "Disa gjera nuk ndreqen kur," tha Kelleri. "Pushoj pak dhe pastaj shtoj. Është e pamundur." "Sa njerëz ke vrarti?" "Nuk e dija," ktheu Kelleri. "Sa ke vrarti?" "Puna ime është ndryshe. Unë jam ushtar. Ushtar i fshet. Por gjithsesi, mbetem ushtar," tha Gabrieli me seriozitet. "Mund të bësh edhe tision." "Ti po me ofron punë?" "Që të punosh për byron, duhet të marrësh në shtetësi izraelite dhe të flasësh hebraisht." "Unë jam ndjerë gjithmonë pak hebraik." "Po," tha Gabrieli, "ma ka thënë edhe me parket." Kelleri vuri buzën e gazë dhe në mes tyre plakusi heshtja. Era e pas ditës, sa po kishte nisur të ngrihej në ajër. "Por ka edhe një mundësi tjetër, Christopher." "Cila është ajo?" "E ke marrë vesh kush është emëruar në kryet e MI6? Kelleri nuk u përgjigj. "Mund të ndërmjetësoj unë për ty, te Graham. Ai mund të të japë një jetë dhe identitet të ri." Kelleri ngriti gotën e drejtim të luginës dhe tha: "Unë kam një jetë, madje një jetë shumë të bukur. Një jetë si vrasës me pagesë, jetë kriminali. Unë jam bandit me honorar, ndryshon puna." "Quaje si të duash," shtoi Gabrieli dhe hodhi pak verë në gotë. "Prandaj ke ardhur në Korsikti, për të më bindur të kthehem në Angli." "Po." "A më premton se do të më lësh të qetë nëse të lejoj ta restaurosh të zenën?" "Jo," përgjigj Gabrieli. "Atëherë le ta shijojmë verën në qetësi." Pjesa 62. Korsik. 3 ditë më pas, Doni e ftoi Gabrielin të bisedoni në studion e tij. Në fakt, nuk ishte tamam një ftesë se ftesat mund edhe të refuzohen. Ishte më shumë si një urdhër ala shamronjan
me tënë të prerë e të pakundërshtuesha. Takohemi për drekë, pyeti Gabrieli duke e ditur që në atë kohë të ditës orsati ishte në humor të mirë. Dakord u përgjigjdoni dhe leshoj predhen, por më mirë eja vetëm. Gabrieli doli nga vila pak pas dreke. Dhia ja hapi rrugën pa bërë rezistencë, sepse e njohu që ishte shoku i italianës e bukur. Edhe rojat në pragun e pronës e orsatit e lejuan të hynte pa problem, sepse Doni u kishte thënë se po e priste izraelitin. Doni në gjeti të ullu në studion e ti të madhe mbi regjistra. Si të shkojnë punët, e pyeti Gabrieli. Nuk ka më mirë, ja ktheu orsati. Kam atë shumë porosi, sa kam frikë se do të me duhet të refuzoj ndonjë. Doni nuk e shprehte asnjëherë qartë nëse e kishte fjalën për vajin apo për vrasjet. Aja u dhoqi Gabrielin në dhomën e ngrenjës, ku tavolina ishte mbushur plëtë për plëtë me ushqime korsikane nga më të mirat. Me muret e bardha dhe mobilet e thjeshta, ajo dhomja kujton të Gabrielit dhomën private të ngrenjës e papës në palatin apostolik. Madje kishte edhe një krysh të madh prej drurit e varur në murin pas karrigës e Donit. Të shqetson, pyeti orsati? Aspak, ja ktheu Gabrieli. Kristoferi me tha se i një mirë kishat katolike. Çfarë të ka thënë tjetër? Orsati u ngrys dhe nuk foli më teksa mbushte pjatën e Gabrielit me ushqim dhe më pas mbushi edhe gotën e tij me verë. Të pëlqen vila? E pyetja ime në fund. Është e mrekullueshme, don orsat. Po gruaja është e lumtur atje? Po, shumë. Sa ko mendoni të qëndroni? Sa të na lejoni ju? Pa pritmas, do një ra në heshtje. Don, me thoni që nuk e meritoj mikpritjen tuaj. Jo, në ishull mund të qëndrosh sa të duash. Tha Doni, heshti për një qas dhe pastaj shtoj. Vetëm mos i përfshi çështjet e tua personale në biznesin tim dhe mos me prishësh punë. Me siguri e ke fjallën për kelerin. Pa tjetër që për atë kam fjallën. Dhe nërsati, qëllimi im nuk është as pak t'ju fyje ju, por mos u ngatro me punë që nuk të përkasin. Këtë bëjti. Telefoni i Donit u drodh, por ai nuk i kushtoi rëndësi. A nuk të ndimova kur erdhe në ishull dhe doje të gjeja atë vajzën angleze? Po, me ndimove, i tha Gabrieli. A nuk ta dhash kelerin pa asnjë pagesë për të ndimuar ta gjeje? Pa të nuk do t'ja kisha dal dot. A nuk e anashkalova faktin që nuk mora asnjë çindark nga paratë e haraqit që me siguri ti i rimore? Ato para janë në llogarinë bankare të presidentit të Rusisë. Ashtu thua ti? Don orsati. Doni ngriti dorën e ajër për ta ndërprerë, por Gabrieli vazhdoi. Për para po e bëni këtë bisedë? Jo, tha Doni, e kam për kelerin. Një shkolm ere rahu dyert franceze që të qënin në kopsin e Don orsati. Ishte Libecio, era e juglindjes. Zakonisht, në dimër, ajo silte me vete shi, por tani qielli ishte i pastër. Këtu në Korsik, tha Doni, pas një heshtje të shkurtër, ne kemi traditat e lashta. Për shembull, një djalosh nuk mund as ta ndroj që ti propozoj vetë për martesë një vajze, pa kërkuar me parë dorën e saj tek jati. Gabriel, e kupton se çfarë dua të them? Kam përshtypjen se po, don orsati. Pra duhet të kishe folur me mua para se ti kërkoje Kristoferit të kthej në Angli. Kam gabuar, e pranoj. Shprehia në fytyrën e orsatit u zbut. Jashtë në kopshtin e Donit, Libecio ktheu përmbys një tavolin dhe një karrige. Ai ngriti syt nga tavani dhe thiri diçka në dialektin korsikan, dhe disa sekonda me pas, u shfaq një burrë me mustaqe me një automatik në shpatull, i cili shkoi në kopsht dhe vuri me njëherë në rregull gjithçka. Ti as që e ke idenë se si ishte shoku i Kristoferi kur erdhe këtu nga Iroku, po thoshte orsati. Ishte për faqet e zezë. Unë i dhash një shtëpi, familje, grua. Pastaj i dhe edhe një punë, i tha Gabrieli. Shumë punë, madje. Një punë që e bën shumë mirë. Po e di, me mirë se ti, madje. Kush e tha këtë? Doni busjeshi. Me shtyre ra heshtja dhe Gabrieli nuk foli, por vendosi ti zgjidhte me kujdes fjalet që pasuan. Nuk besoj se kjo është mënyra e duhur për të fituar jetesën për një djalë si Kristoferi, tha ime në fund. Njerëzit në shtëpi prej gjami alën. Nuk e dija këtë proverb korsikane. Të gjitha thënjit e zgjuara e kanë prejardhjen e Korsik, tha Doni. Shtyu pjatën që kishte përpara dhe i vendosi krahen mbi tavolin. Por ka diçka që ti nuk po e kupton. Kristoferi nuk është vetëm ta donagi im. Unë atë dua si të ishte djali im dhe nëse me iken,
aty donit Joshua zëri, por e mblodhe vetën dhe tha, do të me thyje i zemra. Baba i ti i vërtet, kujton se i biri i ka vdekur, e po nuk ishte rrug kjetër. Si do të ndijesh e ti, po të ishe në vendin e ti. Orsati nuk ishte përgjigje për këtë pyetje dhe ndëroj tem. Vërtet me ndonë sa i mikujt në shërbimin sekret britanik, mund të jeti interesuar për ta rikthyer Kristoferin në Angli? Vetëm po të ishte budala nuk do ta pranonte. Por mund të thot jo, tha Doni. Dhe pas e ajta marvesh, rrezikohet pozita e Kristoferit këtu në Korsik. Unë do të veproj në një mënyrë që pozita e ti të mos të rrezikohet. Ky mikujt është një njeri i besuar. A ti i besoj jetën time. Madje ja kam besuar shumë herë më parë. Doni mori frym thell i dorzuar. Ishte gati t'i jepte bekimin propozimit të pazakonte Gabrielit, kur i ra prap telefoni. Këtëherë u përgjigj. Dëgjoj në heshtje për një qast, pastaj foli disa fjalë italisht dhe rivendosi telefonin mbi tavolin. Kush ishte, pyeti Gabrieli. Gruaja jote, ja ktheu Doni. Ka ndonjë problem? Do të dalë në fshat. Gabrieli mori të ngrihej. Qëndro, mbaroj e drekën, i tha Orsati. Do të dërgoj disa nga djemë të mi që të kujdesën për të. Gabrieli u ullë sërish. Libecio për bënd të namin e kopshtin e Orsatit. Doni e vëstroja të skenë me trishtim për një qast. Nese, jam ende i kënaqur që ai nuk të vrau ty alen. Don Orsati ju siguroj se kjo ndjesi është reciproke. Era i rritë e fityren të kësa kalëntët e poshtë ruginës, ndanë shtepizave të renuara dhe macëve të tyre, deri sa me në fund, kjo randaloj në sheshin kryesor ku ende për arkadat për gjatë dyqaneve. Shkoj në supermarket dhe mbushi shporten me disa gjera për darkë. Pastaj zuri një tavoline, një kafene dhe porositi kafe. Në qendër të sheshit, disa plaka poluanin në nënpluhurin e rrugës, ndërsa në shkallët e kishës qëndronte një plakë veshur me tezeza dhe po i zgjaste një shiret letre blu një djaloshi. Djaloshi kishte floktezin kaqorela dhe ishte shumë simpatik. Kur e pa, Kiara vuri buzën e gazet për sjelluar. Mendoj se erdhi Doni, djali i Gabrielit, do të dukej si ai djalosh po të kishte jetuar dhe tani do të ishte 10 vjeç. Ploka zbriti shkallët e kishës dhe u zhduk pas portës e një shtëpizë të vogël e të vjetër. Djali mori për nga sheshi me shiritin blu prej letrën e dorë. Kiara u habit kur ai hyri në lokal, ul pransaj dhe i la shiritin e letrës mbi tavolin pa thën asnjë fjalë. Ajo priti derisa djali u largua dhe lexoi rreshtin e vetëm të shkruar në të. Duhet të të takoj patjetër. Signa dora plak, po e priste te porta e shtëpisë së saj. Ajo i busishi Kiarës, e përgdheli let në faqe dhe e tërhoqi brenda. E diti se kush jam unë, e pyeti? E kam një ide, u përgjigj Kiara. Te ka folur yt shoq për mua. Kiara pohoi me kokë. E paralajmrova të mos shkelte në qytetin e heretikëve, tha Signadura. Por nuk ma vuri veshin. Është me fat që është ende gjallë. Nuk është letë ta vrasësh atë. Ndoshta është vërtet engjull, tha plaka duke e përgdhelur sërisht Kiara në faqe. Shkove dhe tjatja, apo jo? Kush ju a tha se kam qenë në Rusi? Shkove madje pa i thënë burit, vazhdoj Signadora, si kur të mëse kishte dëgjuar pyetje në Kiarës. Denjet bashkë në një hotel të ati qyteti për disa orë. E mban mend, pyetje plaka pa eqër dorë nga faqja e Kiarës. Pastaj i përgdheli flokët dhe i tha, a do që të vazhdoj? Unë nuk besoj që ti shenë të kaluar e njerëzve. Burit ka qeni martuar me një grua tjetër për para teje, tha plaka. Si për ti treguar Kiarës se e kishte gabim. Pati edhe një femi me të, pastaj pati një shpërthim. Grua jam bjetoj, për djali ju. Ajo është endë gjallë. Kiara u tërhoq pas fluturimthi. Ti kishe kohë që e dashuraje, vazhdoj plaka, por ai nuk mund të martuaj me ty, sepse ishte në zi. Te largoj njerë, por pastaj erdhe të shpëton të në qytetin e ujt. Nga i dini ju këtu. A i bëri një piktur, ku shfaqës ti e mbështjel me qarshaf të barë. Ishte vetëm një skicë, ta Kiara. Gruaja ngriti supet, si kur kjo të mos përbente asnjë ndryshim. Pastaj i bëri me kokë nga tavolina e saj, ku pran disa qirinjeve të ndezur, ndodheshin një pjatë me ujë dhe një enë me vaj ulliri. Nuk do të ulesh, e pyetja ja. Më mirë jo, të lutëm, i tha gruaja. Nuk do të të mbaj gjatë, vetëm kështu mund të flasë me siguri. Përse, të lutëm. Kiara ul dhe plaka zuri vend për balë saj.
Zhyte gishtin e parë në vajbi, pastaj lëshat 3 pika vaj mbi uj. Kjo ora bëri si i thanë, kur pikat e vajt ra në uj, unë blodhe në një pik të vetme. Plaka hapi gojen me habi dhe një pik loti i rodhi mbi faqen e rudhur. Çfarë shikon e pyeti Kiara? Plaka mori dorën e Kiarës në të sajen dhe i tha, i të shoqë po të pret të vila, shko dhe thuaj që do të bësh sërisht baba. Është vajz apo djallë? Plaka buzgjeshi me dashuri dhe ja ktheu, njëra nga të dyja. Fund.